Mëngjes, ju përshëndes, ju uroj një javë të mbar, vëllezër motra shqiptar, kudo që jeni. Është e hënë 11 dhjetor 2017, jemi në ditët e fundit të këtij viti dhe padyshim edhe në atmosferën e festave. Tani fillon të ndihet pak nga pak në rrugë, në shtëpinë gjithë secilit ndihet atmosfera e festive. Krishtlindjet dhe ndrimi i viteve janë dy momente të rëndësishme për shqiptarët. Sidomos ndrimi i viteve dhe padyshim për besimtarët e krishterë edhe festa e Krishtlindjes, megjithëse bëhet fest pothuajse në të gjithë vendin pavarësisht të dallimeve fetare. Do të jemi së bashku si çdo ditë për të sjellë zhvillimet kryesore, vazhdon të jetë kështë me mjaft diskutime situata politike jo vetëm, vazhdon të sjell debate, gjithsesi tani ka mjaft zhvillime të tjera që besoj se ju interesojnë qytetarëve shqiptarë. Ka edhe nga sa i përket pra anës sociale, zhvillimet janë po ashtu të rëndësishme, sepse gjithmonë në fund vitit diskutohet, bëhet bilanci pra ekonomik dhe social i gjithë secilit dhe e shohim se ku jemi. Institucionet çfarë kanë bërë, shteti çfarë ka bërë, ne çfarë kemi bërë për veten tonë dhe për punën tonë. Ka edhe informacione cilat do t'i ndajmë pa dyshim nëpërmjet titujve të shtypit dhe që janë po ashtu pra zhvillime kryesore të ditës. Do të fillojmë pa humbur kohë, ju sjellim titujt kryesor të gazetave në vend. Do të nisim me gazetën shqiptare, e cila vjen me titujt e saj kryesor këtë mëngjes. Titulli qendror në ballinën e gazetës shqiptare është një vendim i Këshillit Ministrave, ndryshojnë procedurat për lejet e ndërtimit. Këshilli i Ministrave, si të marrësh të drejtën për të kryer punime, pra nëse kryen punime në shtëpi. Vendimi i qeverisë, 11 lloje të punimeve që mund të kryeni në shtëpi dhe afate që duhet të ndiqni me autorizimin për të kryer ndërhyrjet. Janë shumë të rëndësishme sepse gjithë secili ka një moment kur i duhet të ndërhyjë në shtëpi për të bërë rregullime dhe tani duhet sigurisht të ketë parasysh këto procedura, cilat mund ta ndeshkojnë nëse nuk zbatohen. Kujdes. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë, Natasha Lako, dreka në shtëpi me Berishën e shqetësimi një ditë pas rënjes së bustit. Ishte meluesja, gratë protestuan në 88-ën, më pas studentët. Debatet në 91-shin, pse propozova dritërojnë kryetar kuvendi, flasin për pardesyt e bardha, flasin për pardesyt e bardha dhe harrojnë xhupin e azemit. Janë detajet në faqen 4-5 të gazetës shqiptare, pra ke intervist e Natasha Lakos. Pashdojmë më tej me titujt e tjerë, letër këmbimi pa njohur i agollit me Sadien, çfarë i shkruan ta i gruas që kaloi i jetën 53 vjetë më parë, pra është ky argument që vjen në gazetën shqiptare me letër këmbimin pra e rallë të dritërojt me Sadien. Pashdojmë me aktualitetin politikë, fletë ambasadorja Vasak, Franca s'duhet të nëzitohemi për hapjen e negociatave me Shqiprinë, është një qëndrim disi më skeptik i Francës saj përket pra entuziazmit që ka ndër politikën shqiptare për integrimin, për hapjen e negociatave mbi të gjitha, është shkrimin faqen 3, pra. Vrasja e ndokës leje djalit nga burgu për të marrë pjesë në varrim, ka qenë shoqëruar me polici dhe me pranga gjatë ceremonisë së varrimit të babait të tij, pra Aleksandër Ndoka, shkrimin faqen 7. Humbja flet edhe ish deputeti, pra Arben Ndoka, ka qenë pra dita e varrimit dje. Gjendet i djegur në ashensor vëzhguesi i Federatës Shqiptare të Futbollit. Qerim Ruçi, ditët e fundit të tij. Dyshimet e policisë, pra mund të ketë lidhje pra edhe me punën e tij si vëzhguesi i Federatës Shqiptare të Futbollit, por edhe si punonjës i ushqyerjes, sepse ka dy elemente në cilët pra mund të ndikojnë në hetimet e policisë. Studimi Kosiqi, 60% e punësimeve bëhen me mik. 15% e diplomuarve të papunë, shkrimin faqen 10 dhe 11. Dhe të kesh diplomën, po spate mikun, diploma bëhet krejtësisht e pavlefshme. Është vështirësia pra në treg për të siguruar një vend pune. Yllimeria si të kuroni infeksionet në fytyrë. Këshillat e mjekut popullor dhe bimet që duhet të përdorni, pra dhe si janë këshilla se çfarë të përdorni, pra çfarë bimësh të përdorni për të kuruar infeksionet në fytyrë. Klevis Thomaj, kujdes nga trupat e huaj në rrugët aero ushqimore, që ne i kemi me shumicë në fakt në përditshmërin tonë, tohet edhe kur ham, edhe kur pim, edhe kur marim frym, rrezikojmë të marim trupat e huaj.
Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë. Letra e ditës nga profesor doktor Sabri Laçi. Po tentohet të ndryshohet rezultati i votimit. Është pra debati për zgjedhjet në Fakultetin e Histori Filologjisë në Tiranë, ku në votimin e fundit është ka rezultuar fitues pikërisht profesor Laçi. Vazhdojmë më tej me opinionin e ditës, siç do të hënë nga Shaban Murati. Kurthi i formulës ukrainase për Kosovën në OKB është argumenti që vjen në faqen 19 të gazetës shqiptare pa një këndvështrim mbi propozimin dhe idet ukrainase, pra si formulë ukrainase për Kosovën. Vazhdojmë më tej, ndalemi tani në gazetën Shekulli, e cila vjen me titujt e saj kryesor në këtë të hënë. Ndoka, 6 orë i vdekur në makinë. Jetimet nga konfliktet e djemve deri tek ato politike, shkaqet dhe porositësit e vrasjes së 48 vjeçarit në Lezhë, pra bëhet fjalë për historinë e vrasjes së të shtunës në Lezhë. Zbulohet koha e vrasjes së vëllait të ish deputetit. Dëshmitë e punonjësve të lokalit janë detajet që vijnë në brendësi. Prokuria dyshon se të dy personat si autor, ndërsa ekzekutimi mund të jetë kryer nga vrasës me pagesë. Është shkrimi nga Nikoleta Kovaçi në faqen 14 të gazetës Shekulli. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë që vijnë në brendësi, krime të rënda, komisari i Firit ishte pronari i 2.5 tonëve drog, faqen 10 pra i arrestuari si bashkëpunëtor apo si njeriu që ndihmoi në trafikimin 2.5 tonëve drog, tani rezulton pronari i sasisë narkotike. Koço Kokdhima, përgjimi që sajoi Rama për të më bindur se s'kishte gisht në heqjen e mandatit. Intervista. Kryetari i Zgjidhja analizon qëndrimin e Brukselit ndaj qeverisë Rama, kompromiset PSPD dhe alternativa e forcës që drejton. Është një intervistë gjatë në faqen 4, 5, 6 dhe 7 të gazetës Shekulli, pra kryetari i Partisë Zgjidhja. Ko, është dhe qëndrimi i Partisë Zgjidhja në faqen 9, shqiptarët kanë sot më pak të drejta se në komunizëm, pra në ditën e ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, pra është kjo deklaratë. Nipi, deputetit Partisë Socialiste, merr tenderin për pastrimin e Tiranës. Gara e paracaktuar me 9 operator ekonomik, si u skualifikua operatori me 115 milion lek, më pak se Alko Impex. Është pra studimi investigimin faqen 11 ku rezulton pra një nipi i një deputeti, zakonisht nuk është një gjë e re kjo, pa që marrin tendrat kryesor. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë në brendësi të gazetës së Shekulli. Rrëfimi i shokut Krist Ismailaj, e vërteta e vrasjes në Island të 20 vjeçarit Klevis Sula, shkrimi në faqen 14 vazhdon të bëjë shumë jehon ngjarja në Islandë, pasi dihet që është një vend me nivelin 0 të kriminalitetit, por është vrasja e shqiptarit ka ngjallur debat të madh në këtë vend dhe sigurisht po verifikohen të gjitha pistet. Jeru thasë u vra nga dy shqiptar pas një sherri, por më pas ka të tjera detaje që vinë që e përjashtojnë edhe këtë pistë. Shpërblimet e fund vitit, qeveria i ka 50.000 lekë borxh çdo mësuesi, e drejta që njihet nga kodi i punës, por që nuk është zbatuar prej 5 vitesh. Rrëfimet e mësuesve dhe reagimi i sindikalistëve, shkrimin faqen 14 dhe 15 të gazetës Shekulli. Shkretit mësuese kanë vështirë të reagojnë, se por reaguan shumë, rrezikojnë më shumë. Ekspozita Adrian Paci sjell botën e emigrantëve në muzeun 900 në Firenze, shkrimin faqen 18 dhe 19 të gazetës Shekulli. Këto janë pra titujt e gazetës Shekulli, vazhdojmë më tej, kalojmë në të përditshmen tema e cila vjen me titullin e saj qendror, afera e 120 milionë në dollarshe, amerikanët argumentojnë megavjedhjen e Berishës, shkrimin faqen 4 dhe 5. Vazhdojmë më tej, komploti Dhori Kulës dhe Valentina Dukës dhe një letër për Ramën dhe Nikollën, shkrimin faqen 3. Letra, sjarimi i Arben Ndokës për grupin e PS-s, akuzat për prostitucion dhe historia e vëllait të ekzekutuar janë detajet në faqen 6 të gazetës Tema. Dokumenti rrallë, Ramiz Alia pranonte se komunistët ishin përçarës dhe shkatërues të unitetit kombëtar, shkrimin faqen 10 dhe 11. Problemi është se ne nuk e pranojmë as sot. Ramiz Alia e pranoi atëherë, por ne se pranojmë sot. Vazhdojmë më tej, pista e hetimit për vrasjen e vëllait të Ndokës, reagon ish deputeti. Detajet faqen 67 dhe nga ceremonia e varrimit. Spionazhi rus, Trump do endez lindjen e mesme, është deklarata e agjenturave ruse, shkrimin faqen 14 dhe 15, duke referuar rastit të qoftë të
Jeruzalemit, pra dhe të reagimit Palestinës, apo edhe zhvillimeve tjera. Mero Baza sjell editorialin reagimi Berishës si dikush i ke prishur pazarin e parë, shkemi në faqen 8. Vazhdojmë më motej me të përditshmen Dita, e cila vjen me titull të saj kryesor, titulli qendror, nga Viktor Mala, është një analist, ti je VIP. Mbi zanatin e horrit të nderuar që po dominon shoqërinë tonë, duke shkelur mbi të dhe duke u respektuar prej saj. Për të shkastit e ditëve që po jetojmë, të cilët moralin e përqeshin dhe ligjin e kanë vënë nën këmbë, mbi respektin e pamerituar që vjen fal pasurisë së pamerituar, për koracat e thyra morale dhe lirin për të qenë i shturur, për komedin e budallëku dhe tragedin e liksis, për kohën e sotme kur je aq sa ke edhe jo ke aq sa je. Është shkrimi pra që vjen në faqen 23 të gazetës Dita, pra për gjithë ata që i shohim rrugëve, pra ata që nuk pyesin për policin, që kanë një makinë të bukur, që kanë një pasuri të madhe dhe sigurisht pastaj ligji dhe morali nuk vlejnë. Vazhdojmë më motej, paralele mes vrasjes së këshilltarëve të Hekalit dhe 27 vjetorit Partisë Demokratike, është shkrimi në faqen 4-5 të gazetës Dita. Vazhdojmë më tej nga Arben Duka në faqen 6, kur vinë të vjelat, gjithmonë kam dalë tepër. E kjo është histori që përsëritet dhe të gjithë besoj e përjetojmë të gjë. Njolla, në thonjza, në biografi që i mohoi titullin Ilia Shytit nga Dimitër Shtëmbari, është kushkim faqen 20, pra një prej figurave më të rëndësishme të artit shqiptar, është ka mbetur jashtë vlerësimeve në atë kohë, për shkak të njollës në biografi. Në Brëndësin, faqen 14, këshillat e mjekës Ilda Xhelili, shkaqet e mbylljes e arterieve që furnizojnë trurin dhe zemrën me gjak. Janë shumë të rëndësishme këto, sepse shpeshherë qytetarët shqiptar vuajnë nga këto probleme. Shkrimi fran faqen 14 me këshillat e mjekës Ilda Xhelili. Bari Beci sjell në faqen 18 shkrimin, cili është roli i Shqipës në formimin e bashkësisë gjuhësore ballkanike. Janë edhe këto mjaft të vlefshme për gjithë ne që e përdorim këtë gjuhë, ndoshta edhe për konsum publik dhe që shpeshherë e deformojmë për hir të vërtetës. Të janë titujt e gazetës Dita, ndalimin tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titujt e saj kryesor në këtë mëngjes. Titulli i parë i gazetës Mapo, dosja e plot, si u zbuluan 2.5 ton kanabis në ngarkesën me Tallash, 12 të arrestuar. Sasia e kanabisit, që u zbuluan në portin e Ankonës në fillim të vitit, kishte si destinacion Gjermaninë, ku do të pritej nga një prej të arrestuarve, i cili dispononte një pasaport angleze të falsifikuar. Pas kryerjes së procedurave doganore, kamioni ka dalë sërish nga porti për të marrë ngarkesën me kanabis dhe më pas është imbarkuar në traget. Pa u kontrolluar, pra bëhet fjalë gjithmonë portin e Durrësit. Ja akuzat ndaj oficerit policisë, dy policëve të portit dhe doganierit të arrestuar. Është dosja plot në faqen 3 të gazetës Mapo, e cila sjell pra këtë argument që u rikthye në skenë pas arrestimit të disa funksionarëve të lartë të policisë dhe të doganës, të cilët ishin pjesë pra e këtij rrjeti, madje drejtuesi i policisë rezultoi edhe si organizatori i këtij trafiku. Vazhdojmë me titujt e tjerë, zbardhen lëvizjet e fundit të ndokës, tre pistat ku po hetohet. Policia dhe prokuroria në punë intensive për gjetjen e autorëve të vrasjes së 48 vjeçarit, vëllait e ish deputetit socialist Arben Ndoka. Deri më tani janë shoqëruar në komisariat 12 persona, ndërsa ende nuk ka dyshime konkrete në lidhje me autorët që dyshohet të kenë qenë dy. Djali i viktimës i jep lam të mirën babait nën shoqërimin e efektive të policisë, është me detaje në faqen 5. Pra ky argument lidhur me hetimin e vrasjes së Aleksandër Ndokës një ditë më parë. Dy ditë më parë tani i bie. Vazdojmë më tej me titujt e tjerë në Brëndësi. Nga Besart Kadia, shkrimi në faqen 2, agenda liberale 8, pra është rubrika mbi sigurimin e detyrueshëm të pronës, pra lidhur me debatin që ka hapur ideja e kryeministit Rama për të siguruar me detyrim pronat që rrezikohen nga përmbytjet, është edhe ky qendrim pra liberal nga Besart Kadia. Integrimi i Shqipërisë, ambasadorja franceze, mos ecni më shpejt se muzika, është një vlerësim që duhet të bëhet nga të gjitha shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Ne presim shumë raporte. Mos shkoni më shpejt se muzika, është një shprehje franceze, është shkrimi në faqen 4, pra një paralajmërim ky
për vështirësitë që do të ketë me secilin vend për të shkuar drejt tek hapja e negociatave, sepse çdo propozim i Komisionit Evropian duhet miratohet nga vendet anëtare të BE-s. Vazhdojmë tej, suplementi MAPU Universitet, Qeveria e Re Studentore, UET, hapet fushata zgjedhore. Shkrimi në faqen 9 deri në faqen 11 pranë suplementin e gazetës MAPU. Në krye të gazetës kemi edhe një tjetër rubrikë në faqen 13, Edmond Topi, një komedi muzikore për të moshuarit heronjë, është një film artistik me metrazh të plot që ka bashkuar yje të kinematografisë shqiptare. Vazhdojmë më tej, editoriali i ditës është nga Ervis Iljazaj. Duhet të qetësohemi, ndërkombëtarët gjithnjë më shumë do të nikojnë politikën shqiptare. E tani nuk është gjë e re kjo. Komentin në faqen 7 nga Gentian Kaprata, dëmshpërblimet shtetërore dhe sigurimi i detyrueshëm vijnë nga e njëjta mendësi majtiste, është shkrimi pra që sjell në këtë faqe të parë, pra por sigurisht në brendësi në faqen 7 Gentian Kaprata. Faqen 6 nga Blendi Lami, pse Shqipëria duhet të njohë Jeruzalemin, është një pyetje që ngrenë shkrimin e tij autori Lami. Ngërçi nga Bujar Kapexhiu, vepro kundër korrupsionit, ndërkohë që dy gojt janë të mbyllura dhe Chelsea-n e ka ndor ambasadori amerikan, është orientim amerikan, titulli i Bujar Kapexhiu. Vazhdojmë më tej, ndalim tani në gazetën Standard, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli me foto, zbulohet vendimi. Qeveria vën nën kontroll të dhënat e shqiptarëve. Vepron pa lënë gjurm në çdo sistem elektronik. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në fakt, nëse shmarr ky vendim, shkrimi në faqen 2. Pra mund të jemi të gjithë të kontrolluar. Partia Demokratike, marrja nën kontroll të dhënave i hap rrugë Ramës të nisë konvencionin multimilionier të sistemeve elektronike, përfshir atë të menaxhimit të tatimit mbi vlerën e shtuar, pra sepse kam përshtypjen se kjo është edhe arsyeja për të shkuar pikërisht tek ky menaxhim. Vazhdojmë më tej me lajmin nga vrasja e 48 vjeçarit në Lezhë. Vëllai ish deputetit Partisë Socialiste, vrasja e Aleksandrit Ndokës, shoqërohen 12 vetë si të dyshuar. Dy pistat e hetimit shkrimi në faqen 7 të gazetës Standard. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë në brendësi, opinioni nga Artan Fuga, kush na përmbyti, shkrimi në faqen 21. Vazhdojmë me një tjetër opinion në faqen 9 nga Fetiz Eneli, opozitë dhe drejtësi në kohrat e kolerës. Faqen 3, dita e drejtave të njeriut, meta, shtetet e qeverit të rikthejnë kujtesën dhe momendjen tek respektimi i parimeve, është deklarata në ditën e ndërkombëtare të drejtave të njeriut nga presidenti Meta. Reagimi Bashës, Edi Rama i azisoi të drejtat e njeriut me shit blerjen e votës, shantazh e kërcenime, shkrimi në faqen 3. Ambasadoria franceze, kushtetuta shqiptare, disponon kozgjatin e mandatit për kryeprokurorin, është nga politika në faqen 2, pra është me një tjetër ide ambasadoria franceze në Tiranë. Në Sarandë, punojnë si ujësielësi dhe ish vëzhguesi i Federatës Shqiptare të Futbolit, gjendet i djegur brënda në ashensor, është në një objekt, pra në ndërtime sipër është gjetur i djegur, shkemi në faqen 8. Dyshimet janë shumëta se besoj mund të ketë edhe dyshime për një djegje, pra për një vrasje. Dalemi tani në argumentin e suplementit pra të gazetës Standard sot, është mistere, 10 fenomenet më të pashpjegueshme në histori. Shfaqja e papritur e portës së ferrit në Siberi, një paralajmërim, është një tjetër argument interesant. Nuk bëhet fjalë për filma, por për të vërteta misterioze, disa detaje të cilat i gjeni në suplementin mistere të gazetës Standard. Dalim tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli qendror, vendimi, automjetet e vjetra do të hiqen nga qarkullimi. Kujdes. Dëgjojeni me vëmendje sepse është një paralajmërim për shumicën e shqiptarëve, të cilët i kanë makinat pra të viteve të shkuara. Ministria e Mjedisit përgatit projektin për lejimin vetëm të makinave të prodhuara pas vitit 2010. Ndërsa për automjetet e tjera, nëse duan të qarkullojnë, të merren masa rinovuese për plotësimin e standardit Euro 3. Përjashtimi nga taksat i mjeteve të reja, rritja për makinat e tjera dhe mbyllja varrezave të makinave shkrimi në faqen 5. Pra, synohet të mbyllet edhe tregu i makinave sigurisht nën 2010-ën, nëse nuk plotësojnë standardet.
Vazhdojmë më tej, po në gazetën Telegraf, flet ish studentja 10-orit 90, Mimoza Feraj, koha të pastrojmë demokracin nga kukullat e Ramiz Alis që mbajnë peng Shqiprin, faqen 11. Vazhdojmë më tej, frenimi për integrimin Franca, të mos citomi për hapjen e negociatave Shqipëri BE, vëndet antare do të gjykojnë shumë raporte, shkrimin faqen 2. Falin. Letra e hapur, Mersin Kurti, ushtarakët në rezervë në hullin e në përkëmbjes totale, arsyet e mos batimit të statusit, shkemin faqen 7 të gazetës Telegraf. Ashtoj më tej, politika po gabon me krye prokurorin, përpjekjet e partive për të kapur organin akuzës, kriteret e kuvendit dhe blerja e prokurorit të ri, analiza e juristëve Sulstarova, Doja dhe Kundahen Shameti me manjen, shkemin faqen 4 të gazetës Telegraf. Aktualitet, Spartak Ngjela, SBA bëhe fakte kundër Ramës, është deklarata e avokatit. Marre Meko, shtetarët e lidhur me bandat. Rex Tillerson, të drejtat e njeriut prioriteti shtetet bashkuarët e Amerikës, është sekretari Amerikani shtetit. Janë detajet në faqen 2, 3 dhe 11, pra mbi argumentat e cituar më sipër. Vazhdoj më tej, rëfimi ish komisarit të brigadës së 6 sulmuse, Arif Bishga. Lanç dëshmorët e Adheut, balli, roli i Shefqet Peçit, demaskimi i Omarit dhe si e kapën në makinën e Simit Ali Këlsyrën. Roli Kadri Azbiut dhe puna në grupin e shoqërimit të Enverit janë detajet në këtë rrëfim të Arif Bishgës që e keni sikur edhe në foto dhe protagonistët të cilët janë pra në këtë rrëfim faqin 16 dhe 17. Suplementi sportiv vjen me të tjerë argument, notojmë dhe festojmë të 10 fëmijë garuan në eventin sportiv të radhës. Presidenti Agim Qiraku është pra vlerësues për akademin dhe shkollë në notin shqiptare, konsideron pra akademin. Luan Deliu, superiorja në rrugë të mbarë, ja fituesi. Mojsi Dalipi, Skënderbeu Evropian i Shqipërisë. Rahin gjyqtarin, hetim dhunës barbare në Këlqyr, janë detajet në faqen 19 dhe në faqen 21. Në fakt, ajo që ka ndodhur në Këlqyr është vërtet dramatike dhe tregon se ne nuk jemi jemi shumë larg akoma të standardeve të fair play të futbollit të tjerë me radhë. Mozaik dhe aktualitet në faqen 8. KLSH kallëzon në prokurori ish drejtorin, përgjegjësit e sektorit dhe specialistët e Aluiznit. Është një tjetër dosje pra nga kontrolli i lartë i shtetit. Studimi në Suedi, mundësit për të aplikuar afatet, procedurat, pagesat dhe kërkesat specifike janë në faqen 6 për gjithë ata që duan të studiojnë në Suedi. Evdal Nuri sjell argumentin në faqen 14 të papunët, shifra e fakte shqetësuese. Pun ka apo s'ka profesionist. Ilir Vata, pse në Europë nuk shkohet vetëm në shkrimin faqen 15, është padyshim pra, se ndoshta në herë këta politikanët tanë mendojnë se do të shkojnë vetëm ata në Europë, po du të na qojnë edhe ne, kjo është mbi të gjitha, pra du të na integrojnë ne njerë. Opinion dhe komentë, shqiptarët e Trump godasin Serbin nga Frank Shkreli, ish drejtori i VUAS për Euroazin, shkrimin faqen 9. Krimi, droga dhe diplomatët e huaj nga Abaz Hoxha është kryshkim në faqen 2 dhe 3 të gazetës Telegraf. Kalojmë më tej në gazetën 55, e cila vjen me titujt e saj kryesor, Rama nuk qeveris dot më. Të merë, Shqipëria një bazë Koza Nostas, shteti Ramës i dorëzuar për ballë krimit, është frikë ndërkombëtare nga ekspansioni krimit organizuar në brigjet shqiptare të Adriatikut. Vazhdojmë më tej, vëzhgimi Edi Rama u mohon shqiptarëve lëvizje në zonën Schengen. Në një javë pengohen 309 udhëtime. Sidomos tani në prag të festave, besoj se edhe mund të lëvizin për arsye të cilat janë edhe familjare. Çelja e negociatave, Franca e ngrin buzëqeshjen e Ramës. Mos esni më shpejt se muzika, është ambasadorja franceze në Tiranë Christine Vesak, duke pra se e ka shprehur këtë qëndrim të qartë. Presidenti i Partive Popullore Europiane, krimi dhe droga në Shqipëri po pengojnë rrugën drejt Europës. Janë deklaratat e Joseph Doll, i cili përmes postimeve tij në Twitter thekson se krimi dhe droga mbajnë peng ëndrrën e shqiptarëve për t'u bashkuar familjes europiane. Basha, bashkimi i shqiptarëve, garancia e fitores në betejën për liri dhe drejtat njerëzore, janë deklaratat e kreut të opozitës. Rama ideoi, programoi e realizoi kandidimin e individëve me rekorde kriminale, është një shkrim nga Kastriot Islami. Heci i Lashkizës, Lëzaldardhën në Dibër pa ujë të pishëm, jashtë ankesat e banorëve. Në fakt është bërë disa herë kjo ankesë edhe në programin ton,
ky shkrim nga Gjemal Gjungshi, deputet i zonës së Dibër, paktën ka ende deputet që dëgjojnë qytetarët. Të dhjetori dhe bilbilat e demokracisë nga doktoresh Mine Balliu është shkrimi në Brëndësi. Dosier, një opozit antikomuniste dhe diaspora politike sjellin rrezikun e pajtimit kombëtar nga Kastriot Dervishi. Ramiz Alia pranonte se me vetdije komunistët ishin vrasës për çarës dhe shkatrues të unitetit kombëtar shqiptar. Forumi nga Gani Mehmetaj, Shkodra të shpallet muze kombëtar, shteti të investoj miliardat e munguara. Nga Mehmet Elezi, në gjuhën tonë të bukur Shqip, bulmet ka vetëm stani im. Qerosi është të sonet nga Uran Kastreci. Kostreci, më falin. Kalojmë në gazeten Integrimi, organi Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mungojnë disa gazeta sot, do të ishte edhe Gazeta Nacional, është do të sjellim nesër me shumë mundësi. Vazhdojmë tani me gazeten Integrimi, organi Lëvizjes Socialiste për Integrim. Rama zhveshi policinë për vota. Vasili, heshtja e prokurorisë, faj i rënd publik. Të veproj sa më parë, shkrimi në faqen 3. Kryetari i grupit parlamentar të SIS, prokuroria s'ka asnjë të drejtë të hesht më, ose ka zgjedhur të jetë ajo e shkelse e madhe e ligjit. Prokuroria le të veproj. Kjo ndan nëse është e bler nga kryeministri apo jo. Vazhdojmë më tej, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, përparim Spahiu, qeveria bëri 500 milion euro fasada dhe mezi jep qindarka për të përmbyturit. Faqen 2, dhe këto ja umban pensionistëve invalid, ja umban atyre me ndim ekonomike, dhe kanë filluar t'ja umbledhin edhe fëmijëve e mësuesve në përshkolla. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë, vinë në Brëndësi, Kedi Mehmetaj, sjell shkrimin edhe pas 27 vitesh në Shqipëri bëhet presion për votën. Rinia duhet të marrë në dorë fatet e saj, shkrimin faqin 4. Deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Frojda Kërpaçi, problematikat e të rinjve t'i shojmë me sytë të vërtetës dhe jo të interesit politik. Faqen 5. Dita ndërkombëtare e drejtave të njerëzit, mesazhi i presidentit Ilir Meta, respektimi i drejtave të njerëzit, themeli i lirisë, drejtësisë dhe paqes në botë, shkrimin faqen 2. Sekretari përgjithshëm i LSI-s Rama bën vetëm show. Endrit Brajmllari, kjo qeveri kundër intereseve të qytetarëve, interesi i vetëm trafiku i drogës, është në faqen 2 ky shkrim. Komenti në faqen 7 nga Mihallaç Toto Koçopulli vjen pra ky shkrim kryeministri i rrezikshëm. Dalemi tani në shtypin sportive, do të flasim kryesisht për futbollin, ka qenë fundjava e Superligës, patyshim që në vëmendje kanë qenë ndeshjet kryesore dhe nuk ka munguar surprizat. Por ta nisim me argumentin që besoj se të gjithë e dënojnë sot. Jashtë futbollit këta barbarësh, titulli që sjell Sport Express në krye të saj. Dhunë nëpërmet, kulcyra sulmon barbarisht gjyqtarin. Për një penallti në favor të përmetarëve, stafi teknik dhe lojtarët godasin gjyqtarin Paço, i cili përfundon në spital. Federata Shqiptare të Futbollit nis hetimin dhe paralajmëron masat të ashpra. Në fakt edhe policia dhe autoritetet kanë ndërhyr dhe kanë shoqëruar lojtarët e akuzuar. Gjithsesi është një ngjarje e rëndë edhe pse ndodhet në kategorinë e dytë, por është një ngjarje shumë e rëndë për futbollin shqiptar. Laçi zbukuron superioren. Skënderbeu pson humbjen e parë në kampionat. Kurbinasit cinik gjen golin e fitores me Uzunin, duke i dhënë kampionatit më shumë rivalitet. Pra ka përfunduar 1-0 ndeshja dhe Laçi ka fituar ndaj Skënderbeut, është humbja e parë e Skënderbeut në këtë kampionat. Dhe kështu bëhet më i mirë, pra tashmë më i mirë gara për titullin. Mbetet ende e hapur pasi një fitore e mundshme e Skënderbeut do ta vdiste kampionatin. Ndërkohë Partizani e ka ditë me fat të dielën, policia ditë tersi, thot gazeta Sport Express, sigurisht veprimet e policisë dje kanë qenë shumë të dyshimta sa i përket rregullit të Federatës Shqiptare të Futbollit për të futur tifozët me kartë identiteti. Ka pasur mjaft debate, drejtuesit e skuadrës Partizanit kanë debatuar me policinë, më pas është bërë ajo çfarë kanë thënë ata. Trashi dhe Batha në sekondat e fundit përmbysin avantazhin e Teutës, por protagonist të bëhen forcat e rendit. Në Markato zyrtarizohet edhe afrimi i Telushit, pra Bruno Telushi, ish lojtari flamurtarit. Superliga, fitoria, drejtësi hyjnore, luftetarë ringjallët për ballë Kamzës, ka fituar 1-0 në transfert skuadra Gjirokastrite dhe duket se për momentin ka gjetur pak qetësi. Flamurtari, Muarem, firmos për 1.5 vite, thuajse 9.000 euro në muaj, pra është lojtari Muarem, i cili vjen nga Maqedonia, pra është shqiptar.
Kuksi, Bakajin e duan në Kazakistan. Kampionet i tremben janari të shkrimi në faqen 7 të gazetës Sport Express. Kategoria e parë, Dinamo në poshtë Besen. Engnantia triumfon në Shkodër, shkrimi në faqen 9. Moshat U19, Vllaznia pandalshme. Besa nuk i shitet flamurtarit. Moshat U17, Tërmeti Tiranës. Partizani Shkëndija ndahen në paqe. Janë detajet që vijnë në faqen 15. Nga futbolli në përbot, Premier, rekord në derbi, City i lë targën të gjithve, ka fituar skuadra Manchester City-t dhe tashmë është plus 11 pik dhe duket sikur ka prekur pak titullin. Shkrimi në faqe 20, megjithatë futbolli është i bukur sepse mund të sjellë shumë surpriza, prandaj është i tillë. Seria A, Napoli është në krizë, Gattuso rilind Milanin, shkrimi në faqen 16, përsëri Napoli nuk ka arritur dot të shkoj tek goli edhe në këtë ndeshje me Fiorentinën. Dalim tani në gazetën në Gol, Partizani përmbys të utën në fund, Europa në përmbys të utën në fund, Europa më afër, pra me ndeshja mes Partizanit dhe të utës ka filluar me 10 minuta vonesë për shkak se policia po kontrollonte një nga një të gjithë tifozët e kuq sipas ngjarjeve të mbrëmshme në derbin e basketbollit, shkrimi në faqen 2. Laçi shkakton humbjen e parë, Skënderbeu të bie edhe Kamza, shkrimi në faqen 2. Flamurtari firmos edhe me një Maqedonas forcohet sulmi. Në fakt, do të preferoja ta quanim një shqiptar nga Maqedonia. 29 vjeçari, mendi kaluar në Turqi dhe Azerbajxhan, konsiderohet një afrim shumë i rëndësishëm. Pra bëhet fjalë për Muarem Morem. Vazhdojmë më tej, analiza ka para për mungojnë rezultatet. Vllaznia dështon në menaxhim. Kuksi, Gjici konfirmon se është Milinkovic për të paktën deri në janar. Deklarata Daja kritikon hapur James, Skënderbeu gaboi në finalizim. Pra, ndeshja e humbur dje 1-0 në Laç. Kalon pasoja sigurisht tek skuadra e Skënderbeut, ndërkohë që James sigurisht përball ish skuadrës së tij ndoshta ka ndier pra emocionet, ka qenë një jetë të tërë në Laç. Këto janë titujt e shtypit për ditën e sotme. Ne tashmë ju ftojmë të jeni ju protagonistët e përditshmërisë tonë tashmë nëpërmjet komunikimit telefonik, që do të jetë për ju që nga ky moment në dispozicion. Pra 04-23-44-701 është 720, më falni, është numri i telefonit, se ku e gjeta 701-shin një zot e di. Pra edhe njëherë, 04-23-44-701 është numri i telefonit në dispozicionin tuaj. Dhe pa humbur kohë do të fillojmë të komunikojmë së bashku, dashur miq, pra pikërisht nëpërmjet këtij numri. Pa humbur kohë presim pra telefonatën e parë. Regjia besoj e kemi. Okej. Okay. Presim telefonatën e parë. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje, faleminderit. Zoti Patrik. Po. Unë ju kam telefonuar para një jave, mirë po gjatë kësa jave nuk kam parë që të ketë një reflektim lidur me shqetsimin që të ngrita. Po. Unë jam a i mësusi që denoncova neglizhencën e Ministrisë Arsimit për të na dhënë parat e korrigimit të provimit në zgjedhje. Të paktën nëse keni një përgjigje. Patjetër, jo, ne kemi bërë, domethënë kemi kërkuar një informacion lidhur me këtë gjë, akoma nuk e kemi. Momentin e parë që do ta kemi një shqarim të ministrisë, patjetër që do ta jo vetëm do ta ndajmë, por do ta trajtojmë edhe nëpërmjet kronikave të lajmeve, se nëse është bërë pagesa, siç më rezulton edhe mua, siç thatë edhe ju, por siç edhe e konfirmuam, për një pjesë të atyre që kanë korrigjuar, ndërkohë që vetëm ata që kanë korrigjuar provimet me zgjedhje, pra janë mbetur jashtë kësaj, duket se ka një lloj problemi këtu, nuk është thjesht munges fondi apo diçka që mund të ketë, përderisa ka pasur fond për një kategori, fondi ka qenë i përcaktuar për të gjithë kategoritë e mësuesve që kanë marrë pjesë. Ju sqaroj diçka. Po, patjetër. 47.000 nxënës kanë pagu 2.000 lekë të reja. Pra ky është fondi. Po. Fondi nuk prek fondin e shtetit. Dhe të nxënësit kur plotësojnë formularin paguajnë 20.000 lekë të vjetra. Shumë e vërtetë. Pra, blen pra formularin shkurt. Pra 47.000 maturant, shumëzoja për 20.000 fondi plotëson. Pikësh pra, edhe unë prandaj thash, nga verifikimet që kemi bërë, rezulton se nuk është çështje fondi. Është një çështje që duhet na sqaroj shkurt ministria, sepse fondi është ndar, pra dhe një pjesë i është dhënë mësuesve që kanë marrë pjesë në korrigjimin e anglishtes, letërsisë dhe matematikës, por nuk është dhënë për ata që kanë korrigjuar testet e provimit me zgjedhje. Kjo është pyetja dhe përgjigja që presim të marrim nga Ministria e Arsimit. Kani shans apo jo? Patjetër që po, besoj se po. Ministria e Arsimit deri më sot ka qenë goxha korrekte në kthimin e përgjigjeve. Pastaj se a kanë qenë përgjigjet e duhura apo jo, mbetet për t'u analizuar nga gjithë secili prej nesh. Rregull. Faleminderit, ju përshëndes, faleminderit.
është një problem vërtet shumë i madh, të cilët besoj se dikush do thotë, po mirë më pak le, po shiko, në atë kohë të punoje orë të tëra, të korrigjoje testet, nuk është dashje lehtë, besoj se kjo kuptohet, duhet ta kemi kuptimin nga gjithë ne. Me gjitha, ko vape, tjetjer, pa ndërprerje, nga mëngjesi deri në orën 5-6, mazite, punonin mësuesit për t'i bërë këto korrigjime, dhe pastaj mos marrësh lekët, sigurisht që kjo është pak rënd. E dashur ministri e arsimit, e dashur ministre, ju lutem verifikojni këtë gjë dhe padyshim që do të keni mundësinë pra ti zgjidhni problemin këtyre mësuesve. Shumë faleminderit. Eci më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëserdhët zonjë, përshëndetje. Jam në fshati Serra, si Fieri. Po. Kam ardhe 3-4 herë më përpara, jam Resnia Liaj. Po. O jetoj për faqe të zezë. Unë e mbytur isha, miku, shtia, me gjithë ta... Tani, nga problemi që po diskutonim për çështjen e pronave, tani ju jeni përballë një problemi tjetër, që është përmbytja. Çfarë ka ndodhur dhe pse nuk keni asnjë lloj zgjidhje, zonjë? Asnjë zgjidhje, kam 3 vjet pa shtëpi, pa prokopi, pa asnjë, asnjë gjë nuk ka dhënë shteti. Sa bëhet? Unë u ndajmërova juve, u shas më ndihmoni. Nuk më erdhi njëri këtu. Po jetoj në ndihmojmë ne, ndihmon shteti, a ka ardhur shteti zonjë, se ne nuk mund të bëjmë gjë tjetër vërtet. Jo, jo, sa, nuk ka ardhur shteti. Po kjo është pra, do të thonë t'ia bëjmë apel shtetit. Nuk ka ardhur askush, nuk u ka vlerësuar askush dëmin, nuk u ka ardhur asnjë ndihmë, pra po flasim për fshatin Ferrës. Asnjë ndihmë që në 2015-ën. E tani më mori lumi prap te çadrën, më mori lumi që rri atje me gjithë kisha ta pula. Jo mister për pulat, jo fasule ato që hanin për ditë. Edhe një mori lumi. Unë ku të mbytem, po rrinë për lagje, në për ujë, në për balë. Pa, erdi komisioni ata që vlerësojnë dëmet, a erdhen, a u parë në ferra, sa... Erdhen, po, erdhen, ka do vlerësojnë ti, i kemi bërë sa dokumentat e tua, sa, këtu, që në 2015. Po jo, jo, të kësaj përmbytje, lere 2015, apo... Se përmbytje ato që më mbytën mua nuk kanë ardhur, akoma. Oke. Okay. Mirë. Jam një gjenje shumë të keqe, ju lutem më ndihmoni. Okej, okay, atë un kam një kam problemin e shtëpisë që më caktuan 26 milion. Qartë. Atë çadrën ma mori lumi. Okej. Okay. Ku të rrim, ku të mbytem? Ju lutem, ju okay. lutem. Okej, atë ky është një rast tipik, falenderoj shumë zonjën nga Ferrasi dhe sigurisht ky është apel për prefektin e Fierit, për kryetarin e bashkisë së Fierit, për drejtuesit e pushtetit lokal në Ferras, në Levan, ka një problem edhe me historinë e pronave në Ferras, por problemi i madh është këtu, që ata nuk kanë marrë akoma, se flasim se doli edhe kryeministri tha i kanë marrë gjithash, nuk i kanë marrë akoma 2015-ën, duhet kishte marrë gjithato lek, nuk i ka marrë sepse ja ka marrë ujin shpinë dhe nuk ka sot ku të fus kokën, ka jetuar në çadër zonja me familjen e saj. Dhe sot është përmbytur prap dhe përsëri akoma nuk i ka trokitur kush në derë. Pra i thonë që për 2015-ën vlerësimi është bërë, tani kur të vinë lekët. Po, ne po themi që janë dhënë lekët, po zonja ja pra ku është që nuk i ka marrë lekët. Ju lutem shumë, është shumë e rëndësishme, e kam për prefektin me që është i ri në detyrë dhe sigurisht është duke u përpjekur për të gjetur zgjidhje për problemet që kanë banorët, por ky është një problem që nuk pret, nuk ka ku të fusë kokën zonja. Është detyruar të shkojë te fqinjet, paktën siç më ka komunikuar mua disa herë në telefon. Presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirëserdhë, përshëndetje. A je mirë? Mirë, si jeti? Mirë për në... Se herë në fundit që kemi komunikuar, ka qenë e pa mundur komunikimi për shkak problemit telefonit. Sot po ju dëgjoj me vëmendje. Nuk i përgjoj në të telefonë, nëse ne i blokojnë fare këto, kush i bë këto, nuk po i japim kënd. Oke, okay, dakord, po ju dëgjoj, qërë? Unë kom një tre shuro vëshim, kom me bashkin e Tiranës, kom fitu gjykin, por gjukata e apelit akoma nuk po më shu, doli i dite, ka bërë dërë të heqje antarje e gjukatës. Edhe nuk po më dil fare aty, se që bërë vetëm du një me në juj, po dhe po më falë, po qëfar, tani, më falë, se thatë keni fituar, por ndërkohë thoni që është në apel. Pra, keni fituar shkallën e parë, por qështë është në apel? Keni fitu në shkallë, por e në qunë, aty shkunë përpë, aty më shkallë parë, e fitu në përpë, të shini aty, kini kaj, po bëjnë 5-6 vjetë, si nuk po në zjedhët asë i johë bashkim. Vetëm du më të përë 2 jave, doli data e gjyqit, dhe ka bërë dhe të eqje Altina Nasufi. Po, okej, okay. Kjo është e para, dakord, e dyta.
kurse me ditë nuk e kom me prefektin e Tiranës. Po? Me që ka, i kom quhe dhe letër të shim, nuk po bëhet ky brektar i Petrelës, o të na zaptu gjdo gjo, nuk e ditë se nuk e verifikojnë këtë, se sa toka i ka vjetë ti shteti. Okej. Okay. Tjetër, e treta? Dhe e treta, unë e kom do të falenderoj Ylli Pjetër Nikën për dërërin, si qështjen teme nuk e kalon në përveri, për e ka qurë në policin e shtetit. Për verifikime për hetime. Po, dakord. Pra, do më thënë ka lëvizur diçka nga qështja e parë që kemi diskutuar bashkë, është ajo e qështje së pronës në Petrel. Po. Okay. Të falenderoj shumë. Ja, sigurisht gjyqi është pak vështirësi për ndërhyrje përderisa është proces gjyqësor, megjithatë gjykata nuk mund ta zvarrisë pafundësisht duke tërhequr sot e tërheq njëse gjyqtar, megjithatë sigurisht do mundohemi ashtu siç edhe në raste të tjera i kemi ofruar asistencën e duhur zotërisë, paktën për të ndikuar pozitivisht në zgjidhjen e problemeve. Do të vijojmë më tej, do të kemi mundësi të flasim përsëri bashkë. 04-23-44-720 është numri i telefonit në dispozicionin tuaj miq dhe do të komunikojmë përsëri bashk në këto momente. Presim telefonatën e radhës. Selam mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirëseardh, përshëndetje. Qoftë javë e mbarë për të. Gjithashtu, faleminderit. Mora shka se telefonova nga i projekt ligjit që po bën qeveria për largimin e makinave të vjetra. Po. Para sa kohësh pashë grup turistësh nga Polonia me benza të viteve 30-40. Edhe më bëri përshtytje dhe krahasoj me ligjin që qeveria jon kërkon të gjë makinat nga 2010-a e para. Po. U mua kjo është diçka që nuk di se si ta shpjegoj. Ose që ta e që i të miratojt kjo liqë, qeveria, dhe të ma bëjë dhe mua rogo një loj me deputetin, një loj me Blendi Klosi që po bërë ligjën, projekt ligjit, dhe funde për shesë se unë maqinë. Zote Patrik, ne presim ma qeveria të ullet nafta, ne presim ma qeveria të ullet taksat. Një makinë e 2010 se këtej, minimumi është 7-8.000 euro, 10.000 euro. Minimumi, më e lodhura e 2010-ës. Po. Që që logarin e bëjmë vetë, do nësa shqiptarë dhe mund të mbanin makinë. Unë doa një rogë një vjeqare, sa bëndë i klosit, marë makinë në basë një viti. Qartë, e kuptova. Nuk në dytin ambientin këto makinat të vjetra, sepse të ke fundit këto kolaudohen dhe ka disa parametra që nuk mund të dalësh në kolaudimi pa tërstura të parametrat. Mendimi im është se mjedisin do të nga plerat, që bashkit nuk kryen punës si që duhet, mjedisi ndotën nga ato lavatricet që janë pa kriterë në përlumen, mjedisi ndotën nga guroret, e shumë e shumë gjerat tjera. Pra ndaj këllë ishë për mendimin tim që e verria duhet ali shikoj. Okay. Falemderit, Patrik. Falemderit shumë ju, absolutisht e vlerësoj, sepse du t'japim edhe mendimet tona për ato çfarë ne do t'i vuajmë kur rizneses, nuk do t'i vuajnë, se ministrat dhe deputetet i kanë, sigurisht makinat e jo vetëm 2010-s, po gjithmonë kërkojnë të marrin 2018-ën akoma në 2017-ën. Kështu që jemi sigurisht në mundësinë për ta thënë mendimin tonë, sepse fundit ai vlen më shumë se sa i të gjithë deputetëve dhe ministrave së bashku. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëseardh, përshëndetje. Patrik, dhe unë si ky paraforsi marr shkas nga këto makinave. Po, patjetër. Këta jo vetëm që janë për të në pyrë gjakun, po me qapo delë për një këta janë dhe maskarejnë mërë bërë. Janë njërës pa përgjeshëm, më falë që po të plasë shupë. Unë po të marë një rastin tim konkret, unë kam një makinë të rretë për 6.000 euro në vitin 2009. Po. Makinën e kam blerë me djersën time dhe për qepin tim. Makina ime ka bërë vetëm 22.000 km. Duhet di, kjo makinë quhet e re, apo quhet për daljash përdorimit? Pyetje e drejtë, fakt, sepse kur vendosim kufit, du të kemi parasysh edhe këtë gjë, se edhe makina e 90-s, nëse është mbajtur mirë, nëse i plotëson standardet, nuk mund të quhet e vjetër nëse është në gjendje të mirë, apo jo? Prandaj këtu ka o ignorant, o dashakeqësi, ose është në ilop, me fjalë që duhet të heqin gjithë shqiptarëve të marrin dhe pikën në fundit të gjarut. Nuk e di ç'a pret ky popull më, me fjalë. Nuk e di. Ah, ky popull gjithë jetën pret. Marë shkatë edhe nga kjo delegacione që ka shku në Amerikë, meri janë pjesa e ignorancës që shokeron atë delegacion. Qartë. Mimi Kodheli është ajo që ka heqë radarë, tani në bëhet de facto qohet në Amerikë. Gramoz Rusi ishte në ngrada, qohet në Amerikë. Ashtë i kuptoj,
Po, po kështu ai Fatmir Mediu njëherë që është i a e kupton këta janë i klan që të gjitha horligjet i kanë bën përmjet Amerikës dhe shkojnë tani servire në Amerikë. Mirë ky popull ku po shkon me këta, po mirë ja u bëjnë. Faleminderit që më dëgjoni. Faleminderit juve që e ndat me ne mendimin tuaj. E përshëndes zotrin, vazhdojmë më tej 0423 44 720 është numri i telefonit në dispozicionin tuaj për gjithë ju që në këto momente po bëni gati për dalë nga shtëpia, shumë ndoshta edhe janë nisur në 7 fillon ajo lufta e madhe e bërjes gati shpejt. Çanta, ushqimi, buka, orari, von, autobuzi, makina etj etj. Presim tjetër telefonata, lëmë gjithë. Mirëmëngjes zoti Patrik. Mirëserdhë zonë, përshëndetje. Përshëndetje, nga t'ja fillojmë, nga t'ja mbarojmë. Halle probleme sa të duhet. Kemi bërë dhe po bëjmë një jetë jashtë standardeve, jashtë normave, jashtë sa dhe çdo gjëje. Atëre, pikë së pari duke u nisur nga makina që po flasin zotrinjt. Shugju zoti makina s'kemi. Atëre, Fieri vjen mbas Tiranës. Po. Ne ju flasim nga Fieri. Po. Në mes të Fierit na ka bërë kryetari bashkisë atëre kur ka qenë, nuk e di, na ka bërë një top të madh, quhet Glob. Po. Aty është një katraure vërtet. Aty është një rreth rrotullim që rrotullohen makinat. Aty është që ka via të bardha. Aty ndalojnë taksit e patosit. Aty s'ka një semafor. Veç kësaj, në trotuare të shikosh, nuk kemi ku të kalojmë se janë vënë karrike, janë vënë tavolina që pin kafe drinkë aty. Nuk kemi ku të kalojmë. Sin aty, sit e zoguzi, sit e të shkurti, sin lagje liri, plus janë bërë dhe korsit e bicikletave, të shënja që duhet kalojmë bicikletat, jam e detyruar të kalojmë në anë të bicikletave, sepse janë trotuare të zënë me karrike. E para, e dyta, duke marrë shkas, e kam tentuar kushe disa herë të këty, dhe tani po tentoja që të rilidhesha, me jetesën tonë, ku do jetojmë neve? Ku do jetoj unë me vlatin tim 19 vjeç? Mbetën gratë, jo vetëm mund, po kushe di se sa nena që mbledhin bidona kanatëshe në koshat e plerave. Një djalë 19 vjeç, me nenën 27 vjeçe, në kasolle, në vitin 2017, në aprim të ri. Çfarë është ky kryetar bashkie, mo? Ky po na vë gjithë këto pem, gjithë këto gjëra në për këto lartë, do të thënë për shtylla, në për nuk e di se sa mund të ketë harxuar që nuk i kam kërkojtur gjë, vetëm po them një garsonere zotri, nuk ka ardhur një herë ta shikoj situatën. Dhe treta. Edhe pse e keni kërkuar? Po, e nuk e gjejmë, fare, absolutisht, na dalin me një arrogancë të tjerët, nuk është tu ka pun, ka i ku një arrogancë e papar, dhe treta, vajti një vit që më ka i kur vajza. Eshtë po e njëta situatë, zoti Patrik, unë ka marrë në Tiranë, te drejtoria e përgjithshme së policisë të shtetit, dhe më ka thënë, është e njëta skem, si kur më kanë thënë të Fierit edhe këta të më dhejnë të krye qytetit, vajza është në mosh madhore. More, unë se kuptojnë ku bëj Fierit edhe njerë, po si kur të ishte fëmija i tyre, qëfar do bënit? Atere, unë do t'i bëjnë në përmje televizionit tuaj, Fierit, zonjës ministres Gjatska, pra, qëfar jam unë, kush jam unë? Do me thënë, ore jetojmë si gjithë të tjerët, pavarësisht se mbledhim në kazane, në koshat e plerave, jetojmë si jemi si gjithë të tjerët, jemi të barabartë, si ata që janë me aftësi të kufizuar, si ata që janë të verbër, si ata që janë të çalë, si ata që janë në pojza pa fyrë asë njëri, pra, ku është më një vit shteti, i kam kërkoj të urë zotrisë prokurorisë, telefonata, ta bute telefonave, ta hapen, data 15 dhe 19 finalje që mua miku vajza. Ku shë janë këta persona kytës më, mos janë, a mos valë janë të implikuar këta zotrinë të policisë shtetit, ishte, dhe do t'i bëj thirrje kësaj gjatëshkës, të na i sjellë atë zaganin për sëri në Fierë, sepse ishte një njeri me vlera. Nuk ishte person, do me thënë, si që kanë thënë aty. Dakor. Ju falenderoj. Falenderit juve, se për këtë rastit fundin, fakt unë e përsëri, zonja ka shumë të drejt të thot një gjë, pa, tani vërtet policia se edhe ne kure kemi komunikuar, thot që bëhet fjalë për një person madhor i cili vendos vetë të rri apo të ikë, etj. Por, jemi në një moment,
kur po pengojmë njerëzit që shkojnë lëvizin lirë, shkojnë bashkimin Europian, dhe ne lejojmë njëri të trafikohet, si që është dyshimi. Unë nuk po them që ajo që thot zonja është e vërteta e madhe. Por, ama, përderisa ka dyshime dhe denoncime për këtë gjë, zonja ka denoncuar, duhet verifikuar, ti kërkohet autoriteteve italiane të verifikohet emri Filan Fistekja, se ku është dhe çfarë bën në Itali. Kaq më ka, kaq ka detyrim shteti shqiptar. Nuk po i themi as shkoj ta gjej, as t'ia sjell asgjë. Por të verifikoj dhe nëse autoritetet italiane konfirmojnë se ajo është përdorur për trafik prostitucioni, kjo është vepër penale e dashur polici e shtetit, e dashur prokurorie, ku diun me radhë çfarë jeni duke ufshehur pas gishtit. Se fshihen pas gishtit duke thënë që na vjen keq, po ajo është madhore, ne nuk mund të veprojmë dhe nuk mund ta konsiderojmë të zhdukur njëri që ka ikur vet. Ore mund të jetë mashtruar, mund të jetë gënjur. Çfarë ide ka? Edhe një fëmijë mund të ikë vet, ha? Thotë unë do iki, po mashtrohet. Kështu që keni parasysh këtë gjë. Eci më tej presim tjetër telefonata. Në mëngjes. Mirëmëngjes. Mirësevjet, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje zotë Patrik. Shumë faleminderit. Ja, jam një qytetar nga Dumaria. Po. Merrem i kryesisht me blektori. Po. Edhe dorëzojmë qumësin e vinë e merra i bargjët dhiju, ato minë bargjët që janë këte e në përshatra. Po. Edhe qumësin e merë me saj do që e fjatia dhe më thëmë me 360 ose 350 lek, 370 lek, si ti thoi mendja. Po pse e merë si ti thot më mendja? Nuk ka një treg, nuk ka një jo, standard me cilin aplikohet, apo nuk ka një rritje edhe dhe vetëm a i dhe e vendos vetë shmimin se duke më spasu alternativ? Absolutisht jo, se nuk ka shtetë brenda. Qartë. Se po të këtë shtetë, vendosë të shvini standart dhe aje do të është i detyruar të marrë plus për sajtë që është patë të vëshe, e mërë patë të vëshe. Jeti mos. Po, po si patë të vëshe, a i merë, si, pa, i merë i fatur ju, po e nisim nga më e thjeshta. Jo, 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 është dhe gjo është në të zëzë. Po. Edhe kështu që... Po kjo është bagjo e licencuar, ka njëri që... Besoj se paguan taksa, ka një si është historia. Apo thjesht... A i paguan shtetë, po tekneve nuk një e shtetë. Oke, kuptova. Dhe kështu që koste e lodmet është shumë e lartë, besa qmimi qumshtit është shumë i ullë. Pra, ju detyroheni të shisni qumshtin nën kosto dhe është ndili me humbje në këtë rast. Po si a bëni, si mbani baktin, se tani për të majtur baktit, du shisni qumshin që t'i bleni ushimin, përveç se qa më të logarizim fitimin, po ju asë këse keni, asë kosto. Vete më ndrojnë i përtjetur, po të që prandaj majnë, të ndrysh që nuk majnë. Qartë. Miro dhe gjohë, që falemderit ju, falemderit shumë, absolutisht kësht, pra, e kam përsëri. Më ndjes ministrit të Peleshi, po rastis që është ai gjithmonë edhe kur ishte zëvendës kryeministri i drejtoheshin shumë probleme. Tani, kjo është ajo që duhet të bëjmë, pra, përtej reklamave që ne, panajireve, që prodhimet bio e bukurës, dhe është kolaj të mbledhësh 10 veta, të mbledhësh ca prodhimet mira aty dhe t'i vesh për të bërë panajire. Jam shumë dakord, kjo është gjë shumë e mirë. Por ama, jeni parasysh që fshatarët shqiptarë, pra blektorët shqiptar, fermerët shqiptar, janë duke u detyruar të ashesin produktin e tyre nën kosto dhe rrjedhimisht blektoria dhe bujqësia del sektor me humbje. Të vëshëja mungon. Kuponit ati morë, kure japin qumshtin, mungon. E ti e tjerë. Tani ne, po të shetëm i Kastravecit, të ashesim treg, të arrisim Kastravecin, du të japim kupon të ati morë. Nuk e shesim do të morë Kastravecin nga bachja jonë. Që që du të apëqojmë pa tjetër e i pik, grumullimit i e tjerë. Por, asë kjo nuk është rëgulluar, pra, rëgulluar një këtë që qytetari mos të dëmtohet, pra, fermeri mos dëmtohet dhe blektori mos të dëmtohet. Ka që shumë e thjeshtë, ekonomia bujësore, këtë ka. Ne jemi vënd bujësor, një jemi vënd që dominohemi nga blektoria dhe bujësia, dhe këtë nuk e kemi rëgulluar. E të si më te presim tjetë e telefonat, alë më gjësë. Mirë gjësë, një dhe përshnetje. E para, Komisioni Ligjeve, kur mori vendime për futje në kategorit të masës dëmshëblime të disa kategorit të reja, nuk ka përshirë ende kampet e punës. E vërtet është. Të shi, sot është ditë demokracie, apo jo? Të shi, mas ka që vitesh, mas 27 vitesh e kusur, mirë që varezat e të përndjekur e politikë në kone
Hoxhës të ekzekutuve nuk u morë në një inisiativë për hapin e tyre, pavarësisht se janë etiketuar vendet e posaçme të ekzekutimet të tyre, si që është në Kras, në Elbasane, në... Në atë... Në Kavaje, tjetë jemi rrallë. Në Kavaje, në Bedend Kavajëse, në Lushnje... Para disa ditë që kam bërë një prononcim një... Kam përshtypjen se në çdo vend të Shqipërisë, në çdo vend ka një kështu nga këto varrezat pa emra. Në Dunitë të Pogadecit, që ka dalë disa herë, është bërë debat i madh, kësë është varrez masive në Dajtë të Tiranës, nuk u morë në një farë vendimi për hapjen e këtyre varrezave masive. Drejt. Megjithëse ne presim. Ne presim ende. Po pse nuk hapen? Se kjo është gjëja më e thjeshtë. Pra, të paktën kjo është më e vogla gjë që mund të bëjë shteti ndaj këtyre viktimave të komunizmit. Pse nuk bëhet? Sepse grupet e antropologëve, grupet e arkeologëve që merren posaçërisht, që trajnohen, që paguhen për këtë punë, nuk kanë marrë një iniciativë të tillë. Dhere nga vitet 91, pakta kanë qenë ato vende ekzekutimet që janë hapur. Është çështje shpenzimesh apo thjesht mos dëshire për ta bërë këtë gjë? Derisa alokohet një buxhet i posaçëm, po derisa alokohet një buxhet i posaçëm, posaçërisht për këtë lloj ekzekutimesh, për këtë lloj kategorisë, dhe janë ekzekutuar, janë neglizhuar vendimet qoftë gjykatave, qoftë komisioneve të viteve 90, 91, 92, 94 e më radh. Po pse nuk bëhet një iniciativë posaçme sot? Okej, okay, dakord jam për këtë gjë. Po. E dyta. Si, në vitet 82 në kampin e Muniut janë stërvitur një kontingjent antikomunistë që janë hedhur në ato vite në Shqipëri. Patkesisht do dani i quhen ata si terrorista. A mund quhen antikomunistët e vërtet që ata sakrifikuan jetën e tyre si terrorista në ato vite? Nuk mund quhet. Kjo është i alibi që do ta përdore Dodani dhe ish grupi i vjetër i sigurimit. Po, për sa ko nuk e kemi ndarë akoma se sigurimi i shtetit ishte i miri apo i keqi, tani është... Dhe sot ka rezultuar që me bama dhe pa bama dhe të ka rezultuar fakt të kesisht për keq, jo për mirë. Qartë. Se shumë viktima pati ajo kohë. Dakord. E treta. E treta për dhe më shëblimet e kategorive të kampeve punës. Edhe në Lushje ka egzistuar një kamp të posaçëm që quhet Fshati Thellë, që ka qenë dhe në vitet 54 këtë kamp atje. Edhe nuk futet në agjend. Komisioni i ligjeve nuk e fut në agjend. Qartë. Edhe sot. Prandaj sot apeli shkon drejt për drejt për komisioni i ligjeve dhe statusit. Okay. Në gjon Ulci Manja apo komisionet në komisionet nuk e dim, po... E, për dëgjuar dëgjojnë, po puna është... Ende janë gjallë nga ato vujtës të atyre viteve. E, kuptej. Të falenderoj shumë, sigurisht që dëgjojnë ata, por me siguri në këto momente të tundin kokën dhe thonë që kanë të rezi, Patriku, me këta që flasin për gjërat, ne kemi halë e tjera, tani kemi halë, do të njëtë Jeruzalemi për krye qytet, apo do të filloj lufta mes Koreas dhe Amerikës. Se këtë shqetësim kanë politikanët tanë. Do të ndalemi tani në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më njëherë pas pak e për të vijuar të komunikojmë edhe për rreth 50 minuta në transmetim të drejtë për drejtë bashkë miq. Mos u largoni, qëndroni me ne. Qëndroni me Ora News. Jo, është Ora News. Jemi rikthyer sërish bashkë miq, jemi drejt për së drejti në këtë hapësirë tërësisht të dedikuar për ju në numrin e telefonit 04-23-44-720. Do të vazhdojmë të bisedojmë së bashku. Ora po shkon 7, është 6:59 minuta, në fakt është pothuajse 7, pra duhen pak sekonda që të shkojë 7 dhe ne jemi vetëm në pjesën e parë të komunikimit ton, kemi edhe plot 2 pjesë, ose nëse më saktë edhe rreth 50 minuta. Të plota drejt për së drejti së bashku. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes, Patrik. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Rive. Mirë, faleminderit, ju si jeni. Mirë. Gëzohem shumë. Tashi, unë bëra më shumë, sepse interesohem, unë jam një invalid. Ur, një të farë? Invalid i plot. Invalid, a, po, në regu, më falë. Mirë që nuk në asiluat për rritjen e pensionit. Po, edhe shpërblimi fund vitit po bëhet një salamahi, dikush thot 10.000 lek, dikush thot
sarim mi lek e tjerë e tjerë klas për vidjen e shkruar. Po, po, kuptoj. Dakord, edhe këtu s'kemi që bëjmë të shi sa sa... Jo, po, pse, a nuk është, o, vendosë, unë kam dëgjuar 30.000 lek, është tjetër gjë për invalidit, tjetër gjë për pensionistet? Ashtu si qëta, si qëta bonin mediet e shkruara me tonovit e tyre për pensionet, ashtu edhe për... Okej. Atëherë, ti pyesim pak institucionet, besoj se sigurimet shoqërore dhe kush e ka për detyrë të zbatojë vendimin e qeverisë, na e thotë se sa është për personat me aftësi invalidit, pra të grupit plot apo të pjesëm sipas kategorive, se sa është problemi dhe mos ketë askush mundësi të abuzojë në emrin tuaj. Po. Faleminderit. Faleminderit juve. E dyta. Po. Unë jam në si profesion financë. Po, financiar. Por historia mua më dek. Dhe vim të këndori që është mua i lavdishu si pas cilësimeve të hershme. Po? Kjo të shi mua më intrigon sepse nëse thua që luftë e madhe për shlirimin e Tiranës kur në fakt nuk ka një rob gjerman, se si do që tjetë, kur bëhet ajo lutë, glorioze, aqe mave, ka edhe beturina të gjavë, robër, në duar të partizanve, po ka edhe robë sende, të më thëmë, plash, se që thonim dikur plash. Plash lukte, pra sen lukte. Po. Kjo, në fakt, në raportet e jo mungon, po nuk ekziston. Nëse çfarë luftë është bërë, nuk e di. E treta dhe e fundit, për çlirimin e Avdiut. Në fakt, rënja e kryeqytetit ka qenë çlirimi i gjithë Avdiut. Kështu e përdor të bota. Po, po. Neve e kemi të kundërt. Neve e kemi iku Gjermani në 28, në orën 23, apo iku në 24. E 0. Dhe vazhdojmë mbytemi në njëtin pik ujnë, nërko që mund të është zidur fare thjeshtë. Si që ka bërë bota, kur është liruar kryu qyteti, 17 nëntorë është liruar në Tirana, dhe mbaron historia. I dashur Patrik, Gjermani ka ikur, nuk është partavuar, sepse nuk kemi pas në aqë arsenal. Qa. Partavonin Gjermanin. Iku, sepse maroj historia e Gjermanit, kjo ishte ideja. I krisht, pra, kishte ajrin, kishte ujin, kishte dhe tokën, kishte arsenal, sepse është një ushtri e themeluar plotësisht, sepse është hapsja dhe e dy luftrave botërore. Qartë. Shumë e drejtë. Kaq, kisha unë... Shumë faleminderit. Të tira, ditën e mirë. E vlerësoj shumë. Faleminderit shumë, sigurisht janë mendime të vlefshme edhe një herë, theksoj janë mendime shumë të vlefshme këto që ndajnë qytetarët me ne këtu. Shpresoj të shërbejnë atyre që duhet të shërbejnë. Po sa i përket çështjes së shpërblimit të dalet, thuhet, unë i ftoj drejtuesit e sigurimit shoqëror apo çdo institucioni tjetër që ka për detyrë të sqarojë qytetarët se mirë ministri dele e thot në përgjithësi. Pastaj duhet sqaruar sa është shpërblimi i fundvitit për pensionistët invalid. Dhe pastaj mos ket jo i erë 10.000 lek, jo i erë 5.000 lek, jo i erë 7.000 lek, jo i erë 8.000 lek, jo 15, jo 20. Tani ne kemi dëgjuar 30.000 lek për pensionistët, pensionist. Ndërkohë që për invalidët, së shtonë në i gjë specifike, pra, a do t'i kenë 30.000 lek, apo do t'i kenë më pak, se më shumë nuk besoj. Kështu që të serohet mirë kjo situatë dhe njerëzit të kenë informacionin e duhur. Ka qenë praktik që dilin çdo kohë, kur merrej vendimi, dilin e seronin. Në konferenca poshtë dhe thoshin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kategori që marrin 1, 2, 3, 4, 5, 6 lek. Kaq është, shumë e thjeshtë. Ecim, më tej presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes, Patrik. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Na thjeri ju marit. Po, me kënaqësi. Shqipëria jonë, thonë Shqipëria dashur. Po, me... Për t'i thoni, themi, po. E, me ta që në drejtojnë neve në me të skandale që dalin nga më të ndryshme të përdit, duke filluar në të fundit, nga dosja Tahiri, dy
dosjet ajeri, domethën. Po. Ajo nga Italia dhe patentat pak a shumë po shohen. Dolën, do dalin këto prokurorit, zgjidhje prokurorit edhe këto pak a shumë do shohen. Doli përmbytja edhe këto janë jo do japim ndihmë edhe këto po shohen sepse ne jetojmë këtu janë edhe po shohim pasi lloj përpjekje. Kështu që ne kemi shpresë sa prit. Doli si edhe makinave tani. Unë dhe personalisht kam dy mjete, kam një veturë të 95-ës, edhe një po një furgon të 97-ës. Po. Unë kam mjetet të mje me shërbime, do të thënë, i bëjtë të vetëtime, do të thënë, dhe mund të jenë në gjenë më të mire se të 2010-ës. Po? Unë, ishe 2400 po, që po, të para, 2400 që doli jashtë loja, del vetë dhe ti u mjetë i jashtë loja, jo të anëzirin vetë shteri, se me ato të ardhura kemi. Okay. Në vjeta, kjo është në shashkë që hodë i qeveria, po do të inqer vetë ta, se s'ka nga në bajnë vetë. Mje, në fakt kjo është... Në vjetë që është rëdisin të popullë. Po. Në fakt që është rëdisin në kam bërë, po... Ka që u kam shumë për të folu, po t'ja okay, në okay, dakor. Atëherë, sa i përket kësaj punës haheqjes vëmendjes se unë e kam përsëritur disa herë, po kur e kam thënë këtë gjë, gjithmonë më thon falenderoj shumë zotrin për telefonatën. Po jo, po s'është po jo po kështu jo po ashtu se marrin ata, marrin zakonisht. Çfarë ndodh? Pra, hidhet debati për X çështje prapë. Edhe përmendni zotin Tahiri, zotëria në telefon. Del papritur hidhet një shashk tjetër pra një akuzë për financimin e partive politike. Shkëmbejnë ato akuza, harrohet një pjesë e hallit të problemit që kemi ne. Tani del një hetim tjetër për, ku diun, për kontrollin dogana, se ç'është një gjë që po kontrollohet. Po debatohet. Pastaj do të harrohet kjo, ikën merr vëmendjen kryeprokurori, harrohet kryeprokurori, tjetje me radhë. Pra kjo është historia e jon. Pra politika e jon hedh gjithmonë copën e mishit diku ma tan atje, ne turimi vrap mbas asaj, ujku bën kredin ne nga tufën e deleve që harrojmë ta të kujdesemi për të. Vazdojmë, ndërkohë ne vazdojmë të komunikojmë në 04-23-44-720 është numri i telefonit, dispozicionin tuaj miq, dhe ne do të vazhdojmë të jemi të inkuadruar pa në këtë komunikim së bashku. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirë se erdhët, faleminderit. Dëgjoj, disha të ka që dy të qështë të shpeta, shumë. Po, pa tjetër. E para është për këto shpërblimet për vitin e ri. Po. Tani kiu ka dhënë pensionistëve nga një çerek gjirgjeti. E kofsh. Nga i 30.000 lekë. Kofshën e vogën. Po, kofshën e vogën, mire ke. Po, a nuk është një që të apë shpërblime tyre ashimtarve që duke e fëmijë tonë në shkolla? Pa dyshim që po. Po apë mjekve, infermierve, sanitarve, shpitalve që i luftojnë përdit me jetën e njerëzve. Të apë policëve që rinë gjithë natën, që bënë sigurinë e qytetarëve. Se çdo pensionist shumë mirë, bile të ajë për kaq një aty në pensionin, se meriten, se kanë dërtu këtë vend. Patjetër. Bile se shpak, ne du ta themi që shumë pak 30.000. Ato kanë dërtu këtë vend, prindit tani. Patyshim. Edhe këto që janë aktualisht marrëdhënie me shtetin, edhe këto do të kenë kanë shpëtimë. Që ku ata të shnanë që ishin nga Tiranë. Edhe e Saliut, edhe i Limet, edhe pandemi, këta janë shpëtimë. Si bënë selektive këto. Se i vetë pensionistë do të jetë kanë dhënë mazdore, se për vetë s'ka nevojë, dihet. Po. Këta drejt, ta që e kanë dorë, japin për vete, pa, për tjera të harrojnë. E dyta, kjo puna makinave. Po. Që të dalë në aty, unë kam një fjatë tre gata, dytit 91. E kam gjinit një punë. Për e që të majhin, dhe e zhduk i farë. E, kam përshtypjen se nëse plëtsojnë standardet, pakten si që letëzova shkrimin tani, nuk e ditë, ne du të ashojmë me vëmëndje, po kjo mund t'jetë thjesht një futjen loj. Pra, nëse plëtsojnë standardet, euro 3, në mos nga bojë. Unë e ka për familjën ti, me e ka majnë gjinë në jashtë, e këllisht një. Qartë. Ta një të bini në kinë të ejo, se të në e dirama. Ja, sigurisht. Kjo nuk mund të jetë detyruese, se askush nuk mund të detyrohet. Po të shkojmë, ne kemi shkuar, besoj tani na ka rastisur gjithve të shkojmë në një vend Evropë. Nuk po shkojmë shumë larg, po shkojmë në Greqi ose në Itali ku shkojmë më shpesh. Besoj se i ke të gjitha llojet e makinave. Dgjoj, aty jashtë vendit, ato makinat e vjetra i marrin për relike dhe i bëjnë shumë shtengje. Jo, vetëm kaq, po mirë, i lëm reliket. Po ti po të shosh në rrugë, në parkim, në çdo dy makina e ke një gati para 90-s, e ke edhe
të viteve 80 si prodhim makine. Unë kam kam një konfitim këtu që ka një gaz 69 që ka shumë gjendje pune, ka shumë vjet 69. Edhe po bie bari çon ato në fshatë. E qartë, e qartë. Edhe kjo ishte kjo treta këto që thotë mos bëni punime në përshtia ben shtëpisë. Fakto do ta lexojmë mirë sepse nuk e di se kush përcaktohet rregullim që duhet marrësh leje, se tash nëse lyejm dhe duhet marrim leje, nëse lyejm shtëpinë do të marrim leje. Jo, jo, pasi kur të ndërva pasari ke shtëpia do të marrë në bashkinë tani. Ose ndër prizë ke shtëpia, edhe okay, un kam përndryshuar sifonin, do të marr leje. Po, më di, nuk e bashkia ska tani, po të di se çfarë do bëj, nuk e merr vesh sipas dy ditë tore. Okay. Të falenderoj shumë, faleminderit, përshëndeset, turoj ditë të mbar. Në fakt, janë, në sigurisht, ca rregullat janë për të vendosur, por të jemi të sqarë dhe të sqaruar, pra, nuk do të shkojmë deri në limitet ku nuk mban më të vendosim taksa edhe rregulla, se po të jetë puna është më e rëndësishme pra të ndihmojmë njerëzit, sesa ta ndëshkojmë për çdo gjë që bën. Tani, punime, sigurisht kur bën punime të mëdha në shtëpi, patyshim që duhet marr leje. Por ama për këto punime të vogla. Megjithatë thash duhet të lexuar mirë, duhet kuptuar mirë sepse bëhet fjalë për një sër pika që ndryshojnë dhe nuk mund të themi pra ende pa e lexuar mirë ligjin se çfarë përmban në vendimin, falni çfarë përmban. Ecim më tepër, ecim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëserat, përshëndetje. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Gëzohem shumë dhe kam një problem, unë kam të kam marrë një një muaj, dy muaj më para. Me ata dy aleshë për ke, që kemi kota dua për shpineve atje, edhe hasë dhe sot për ben 5 vjetë që kemi mbyllë pera kushtet dhe dokumenti, kemi shpia, nuk e shkërë asë një lojë përgjigje. Tani, qëfar ka ndodhur konkretisht? Pra, për qëa du të këthejnë përgjigje ata? Pra, nuk është baruar, qëfar? Jo, nuk e shfilluar fare dhe pezulluar dhe nuk po bën 5 vjetë asë se dhe mbera zgjë për gjeve dhe sa aha për feme dhe këshuar asë zgjë për gjeve. Ne ku do vemi, kemi paguar të tëra kohë ato që kanë kërkuar. Qartë, kuptova. Mundësistit na... Po, ju, kompania qëfar thotë se, dakord? Kompania nuk thotë asë zgjë për gjeve, ja do fillojmë, ja do bëjmë, po bëjmë 5 vjetë asë një lojtë drejtimi. Ku është sheshi ndërtimit, ku bëhet fjalë? Ajta tu tek fabrikë birrës që çikën çik më poshtë atje. Okej, okej. Në mos gaboj, është me goxha probleme kjo si histori, por gjithsesi i takon institucione pa pani bashkia, kush jep lejen, e falenderoj shumë zotrin. Pa kanë kaluar 5 vjet që kush don leja ndërtimit. Duhet i ketë skaduar leja tani. Çfarë do të bëjnë njerëzit që kanë prenotuar, që kanë paguar lek, kanë dhënë investimet e tyre të tjera? Të kemi sigurisht në vëmendje mjaft ndërhyrje, sepse nuk mund të lihen qytetarët kështu të bëjnë çfarë dojnë ndërtuesit në këtë vend dhe bëjnë çfarë duan me qytetarët, askush nuk merr përsipër të ndërhyjë të zgjidh këtë konflikt krijuar dhe jemi të gjithë vendi është në konflikt pra në sa i përket ndërtimeve, se gjithmonë janë vonuar, pra dhe askush nuk ka përgjegjësi për vonesën, nuk ka filluar fare si ky zotëria që thot tani për kompaninë fjalë e tjerë. Pra, shteti ku është? A kontrollohen lejet e ndërtimit, a verifikohen, a dëshkohet dikush kush nuk kryen në rregull ndërtimet e tij etj. Me radhë. Të gjitha këto, të cilat bien kurriz qytetarëve sepse kanë paguar lekët në fund. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirëserat, faleminderit. Një banor nga Lezhë jam të mosha fjetë. Me kënaqësi, mirëserat Lezhë. Zoti truit. Një gjë. Si ka mundësi, kërë vërë dhe, dhe ke pasi, dhe si ki qenë bjë senit, më falë për shprejhin, në kuptan, ki shkërdat, ki edhira më në mështë. Mirë, pa ofendime, vetëm të lutëm, pa ofendime. Jo, në zjori shpirti, më ku është ki popull, më ku jena më shkretë se marume. I në telefonat, a i dëmë një. Po. Sa flasim telefonat, në rikëthejt zoni, ke pasi, në s'po flasim asë për droga, s'po poshtësin asë për droga, në flasim me fmi tonë që kemi jashtë, në thonë shpirti për ta. Pa ta që flasim me drogë, nuk përgjohën, jo, pa merak. Jo, normalet ma shëtë keqin, e di, në rikëthejt zoni, dhe më thonë fmi, a thënë, më bapë thë shqim të të një hiqë, në i haqju me tonë lekt, edhe s'po një për në hiqë. Pa, po flasim gjithmonë me jashtë, o, kur flasim me jashtë. Me jashtë, me këtët venit, me këta këto. Në zëri shpirti, më rëkuj, në zëri shpirti, në pa buke, pa pune, pa gjithë shka faqit e zesa, në i bani ki më kua ki popull, më shkret. Qohen kam, më qohen në më të pamë tonë, letë desim, për pa më stelom këtë qenë.
Mirë, të lutem, vetëm jo ofendime, të lutem, jo ofendime, se askush nuk meriton të ofendohet. Ta kritikojmë, ta çfarë doni, por jo të ofendojmë, ju lutem. O, të mos e vjen më mëlsur të flasim këtë gjë, por veç pasha Zotë shpirti na doli në më jetë hunës në kohë. Jena bo, si me frem gojës, me nashto, në rëzën, kështë, pa pun, pa ull, pa buk, pa zona, pa zhjetë, shka pa si zhjetë, a jetë duhet me trishish, dabri më zemër. Normal. Qa du me bo për para? Drejt. Qa du me bo për para? Absolutisht. A si dhej nimet, a si dhej kuzjanjet, o qanjit. I bajs ju dhe popit, nemen zotit, qosh në mën kom të tani, masë i vogl, graf, mi, pleq. E shkojmë të mbërthejnë, të zhveshim lakurish, e të rritin. Mirë, se kjo nuk është problem për të zhvesh. Të falenderoj shumë, falenderit, vlerësoj telefonatën tuaj. Kjo është një qytetar që ne duam të hapë, i cili pretendon të hapë negociatat me Bashkimin Evropian. Pra, me këto halle. Do të kemi, sigurisht, e tjera komunikime, e tjera telefonatat, cilat do t'i ndajmë së bashku, dhe do të kemi mundësinë të adresojmë shumë probleme të tjera në 04-23-44-720. Presim telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Hallet e problemet e popullit nuk mbarojnë. Gjithësiri ka hallet e tia. Tani, problemi më dëgjon. Po. Problemi i parë kam për Telekomin. Të vati një muaj që po prisim në për të okazet e panorama. Po? Në për të dalaj vendima që atë do thoshe me njështje finata. Po? Në gjithë sobe, si do i halli këtë... Për qëfar liste bëhet fjallë konkretisht? Telekomi, aksioner. Jo, aksioner, dakord. Po, qëfar prisni ju që të nëzirë? Sepse ka një, du të bëj, se ne kemi e me marë gogjame me këtë qështje. Dhe kompania e tani pakten e ka njohur si problem dhe në verë, thirë i mbledhin e aksionerve. Ju jeni thirur dhe mësot të akoma për një mbledhje tjetër për të diskutuar konkretisht tani, se pjesa e parë ishte njohja. Tani është zidhja e problemit. Jo, absolutisht nuk jemi tjetë parë. Okej. Sepse njoftimin e bëjnë në përmjet Gazetës Panorama, si shtatë ju. Nuk është bërë njoftimi, apo është bërë? Jo, nuk është bërë fare. Oke. Që të apelojmë, sikur është kompania, duhet ta kishte bërë një mbledhje të tillë dhe duhet i njoftoj ka detyrimin Tagrin, por ju kujdes, të gjithë ata që kanë problem këtë gjë me kompaninë Alt Telekom, ju lutem shumë, duhet të kenë konsiderat leximin e Gazetës Panorama, tani ndjes se duket sikur po i bëj reklam, por për ata që kanë dëshirë të jenë pjesë e mbledhjes, është problemi pikërisht tek njoftimi, se bëhet vetëm nëpërmjet Gazetës Panorama dhe në mos gaboj edhe një gazete tjetër, por di që bëhet nëpërmjet Gazetës Panorama pa përmbledhjen e bordit të aksionerëve. Kështu që të jenë korrent të kësaj të këtij njoftimi dhe të marrin pjesë. Po. E falenderoj shumë zotrin, ndërkohë që ne do të vijojmë më tej me të tjera telefonata. Ecim në 04-23-44-720 është numri i telefonit, presim telefonatën tjetër. Alo, mëngjes. Mëngjes, zotë e Patrik. Mirë se erdhët. Dhe i pa folo me që buri se me mërë mali. Litë shikoj në televizor, dhe gjotë. Shiko, edhe më ndihjohë, unë janë moshe 3. Me knajsi. Përshëndes, gjitha ta që s'plasin për levojat edhe dokumenta rrani. Shqirimi Shqipërisë. Kërshirua Tiranë, në shqirua Shqipëria, kaqë. Po ata bëjnë në lojnë e gjogëllave, do më dhe betëm për të heqë në mendin njërëve. Iko kjo punë. Përse e këtë pensionet, ku në dhe i bajnë ato pinqit për një kape njërëzit? Përse e përket makinave. Po? Kjo është një krim që i betë populli. Eshtë një krim. Sepse këtu do të jenë ata njërëzit që ka para shumë të drogave të hasil makinat të eqë në shesin. Kjo është dojë. Kam përshtypjen se është pak më e thellë sa kaq, nuk është vetëm kaq. Se ata që fusin to makinat e drogës, kryesisht i kanë makinat marra jashtë, po flas për tregun, për gjithësi, ndoshta mund të jetë një arsye më e madhe. Ai s'ka të hajë pokë, nuk zjerë zotë të slekët, e ti e merë makinën, që shkëpo betë, që a do bëndë, nuk tasim për partinë socialiste, partinë demokratike, edhe partinë demokratike flenë gjumë. Po flenë gjumë, unë jam dëshimtarë gjithë njarëve. Ka një të pasurë e vetë, edhe po kënaqen që i ke njëzër që një Shqipërisë dhe gëllabrojnë. Unë di, unë jam
topograf i klasit parë. E jo Shqiprin me plan, që nga Balbole Hote e Denko Lisport. Edhe di ku ja marë tokat, i ka marë tokat, i ka pasifikuar topografet, nuk pasifikon do të, por e bëmë me dje të marë para. E të mërë shmeshtë, po të shkosh në Bregdet, po të shkosh në Kasha, që ka marë, ashtë marë masë në Pregoria, asje. Me e të panderë, do se putë do tje, me vitë të tërë. Edhe u panderoj, Guja Leske, një ose më gjionë, bravo i qopëtë, po ka që ka mundësinë. Qartë. Ka bërë. Ja, unë dhe një rasin tim, i bërë i betër, unë ja fritë mërësimin për një blokim. Po, një palati, po, po historinë. Historinë e vjetën, të da kuptosh. A ta më këtë fyrë për gjete, ishtë ajo, ajo Egna Bukaj, ka të fyrë për gjithë, e të qaroj dhe thot që duhet për dhja për që të vjetë. Përse unë dhe e kam të regullës nga bashkia, edhe sot për kur, ajo, ata bëjnë trukime, nuk ka të drejtë të bërë ndonjë hipotekë. Më e korruptuar se kjo hipoteke të tjera nuk kanë Shqipëri. Hipoteke të tjera është Shqipëri, absolutisht. Edhe kur vjen nga jashtë shikojnë makina, makina luksoze, po çfarë, jo, ato çfarë këtu, ku vjen ta shitë. U kam qenë jashtë, edhe djabari, edhe çeki. Makina po shpaket të vogla, ata i provojnë i shesit. Atëre, o zotëri, më të pak të nëzirë ato drogën, ato që ke futur në të elezë, për betit, të penemis, edhe shqitin se sot gjithë për popullë shqiptarë, dhe qoj për popullë shqiptarë, por e që bëjmë shumë më bëjmë. Nuk është punat të grijet, të bëjmë gjatë dhe edhe, të bëjmë dhe shtata, mos të përstrit, o të grijet për të drejtën e gjezë, për këto, për kërë përgjishme, e lagu, se lagu, i fratë, i temi, ku që të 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 Dvorhani është një gjyqtarë dhe gjykatëlar. 4 vjetë që i ka marua mandati, a i bënë si doj qefi dhe s'ka përgjësi, se s'ka të agrime. A ma i vazhdojnë, është gjykatë kushtetuse, se Shqipëri e supreme, dhe nuk përgjët asë kushtetuse. Kushtetuse Shqipërisë, po bëjnë një brejtër, më shëmë një juristë, nuk ka të agrë që ta të shumë, me përgjët që për të shqyrtuar. A i prap janë omonë. Faleminderit për shëndetin. Në fakt kjo historia e gjyqtarëve që u ka mbaruar mandati është një pikë pyetje e madhe. Drejtësia që japin ata, a është e vlefshme apo jo? Se ne do na dalë që e ka dhënë vendimin një gjyqtar që është me mandat mbaruar dhe nuk i takon pra të jap vendime. Është një debat, më lindi ndërkohë që e tha zotëria si pyetje, dhe normalisht mund të jetë pyetje shumë naive, mund të jetë edhe kot si pyetje, po nuk e di, më lindi dhe thashë ta them edhe unë mendimin tim të lirë. Do të vazhdojmë më tej për sintjet e telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zoti Patrik. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Unë do të citoj disa vargje, por përpara do të them një gjë. Patjetër. Të gjithë të tuaj do të telefonojnë ke Patriku. Patriku është një gjalëri, një gazetar i shkëlqyer, po në kuptimin e mirë që ai thashë as nuk është Krishti, as Muhamedi, çfarë zgjidhje ne që të problemet, sepse këto janë të mbardhura, po edhe janë gjithë zgjidhje, është fatmirësi që është një media lirë, një media ku ne flasim lirëshim si të dum, në kuptim se për çdo problem që kemi, jo të censurojmë. Edhe kjo është më mira dhe e urej për emisionin. Faleminderit. Edhe të themi ja. Gjithë këto njerëz morën telefoni pa bukë, pa dritë, pa ujë, pa punë, pa gjitha e vërteta. Jënë të vërteta, nuk më hohën. Oh. Edhe thomi, është rilindja. E në citojnë disa vargje të rilindzave. O, më shqipë një... Rilindzave soqëm apo të vjeqëm? O, për si. O, më shqipë një e mjera shqipë një, kushtë ka qitë me krynë hi. Kje pas kemë një zëjëran që burat e dhëtë friqin nënë. Kje pas shumë mira, begati, janë, shumë dhe në ara, bashkina, me pusht e lara, arë me latina. Ko kriste pushka se gjimin topi, zogu shqiptoj, ka keni zoti, ka keni për luft, e në luft ka vdek, edhe një prapa, kur nuk ka hek. Pse e thash qëta? E din gjithë si dinë shumë. Mosha ime, 55 shajtë, të e ndimë të ne. Pse e thash qëta? Nuk shumë që të bëjmë luft, e që të bëjmë luft. Po ka e kohë e gjohë se gjithë të shqiptarë që dëmkojnë ke Patriku, ke X, ke tjede, si ka disa misionin e për televizorit tjera,
Ora, ka mundësi të mlidhen e gjithëmi këtë partive, unë jam demokratisht, na e këtë tesër të përplas balet, ti jam socialistë, frikëve të përplas soratit, unë du drejtësi, u ishtë duke një gajë për gjithmonë, e më savin dhe djemë të risi patrigu më shokë, më shokë që të ndëruar që nuk jam lirë akome në lumin e korupcionit e të përshërsisë të krimit që nga ka manë në hajë dhe rinësit. Ju falemderit shumë ju. Ju dhe gjithë e televizorin të ujë. Faleminderit shumë. Në fakt, për koincidencë, jo më larg sa dje po e lexoja këtë vepër të jashtëzakonshme, sigurisht që e sjell Shqipërinë ashtu siç është, dhe por që nuk po e lëm ne atje ashtu, po mundohemi gjithnjë më shumë t'ja presim edhe ato krahë, ato lule, ato pasuri, ato toka, ato ara, të gjitha me radhë. Do të vijojmë të presim të tjera telefonata miq, kemi ende shumë minuta në dispozicion, kështu që telefononi në 0423 44 720. Presim telefonatën e radhës. Selam, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Mirë jeni? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë. Dëgjoj. Po. Do ta nis me një sa janë shtëpia më shumë pleqsa, kush e frishë, kush e ndrejt. E dyta. Dëgjova çka të që foli për atë bulmetin. Qumshti. Po, në Dumre. Po, nga Dumreja nga ishte. Ai e shet me aq pak i shkreti, punon e ropatet, edhe mera i bardhës, plus që e mirë me aq pak lek, edhe e shtoni hes, jo që më shpluhuri, jo një seshtem, në së janë këtë gjera që kanë... Kjo pak uje, këshu me radhë. Po, pra, nuk diskuto dhe pak uje. Se... E dyta, dhe gjithan që ka të zotri nga Lezha, po. Që foli aq shu për, ka problem nuk e themë, të punën që s'ka tani, të punët, të ndërmarit, të kush i prishi partia socialiste, se unë nuk kam asnje. Apo i prishi PD-ja që i fuqi, se unë kam punua në ndërmarit. I prishëm edhe vetë, në fakt, me thonë drejtën dëshi. Edhe i prishë, nuk lanë në ndërmarit, ku në fjerë, pa prishure, pa djegure të gjitha. Kush i prishi të lutem, më thuaj? Jo, gjithë nga pak kemi kontribuar, me thonë të drejtën tani se, shko, pushteti nuk është se ka qenë vetëm i njërës palë, gjithë i palë, po ne jemi përgjegjës vetë, sepse ne vetë u quam bas politikës dhe kujtuam se politika të nëmban të gjallë dhe i hymë me themel nërmarjevi, i shkatruam, i prishëm pasurit që kishim e tje me radhë. Sigurisht, përgjegjësia bje, me drejtë, thonë ju, nga gjithë ata që kanë qenë pushtet dhe pushteti ka qenë edhe i PD-s, apo jo? Apo jo? Po, pa tjetër. Apo së shkëtu? E vërtet. Që të temi atë e që eshtë, unë baj menë se unë nga shati kam qenë, kam baj menë, ka patë një godin dikur deu zogu në shatin tim, e rindërtoj, më të regjimi që ishte, e beri jo ndërtesa për kooperativën në fesë sashtë, nuk i shkatëroj. Po. Tërsa, këta të pëdës, se i shkatëroj në vlajdashu? A është një shdrejt kjo? Nuk lanë mësë më tëra, mësë izmike, me zotike, me gjitha kuqe, që këtu ishte kulmi i punës. Qartë. Ja këto gjera benë më patrike, me të gjitha i zotërje me të madhe të drejtë ka për punën. Po të ishin ato, njëzë ishin punë. Okej. Të falenderoj shumë falenderit për telefonatën. Jushtë kemi të gjithë dhënë kontributin tonë, gjithë se cili e ka dhënë nga i dorë, se... Që nga stalat e baktive të kooperativave, e deri tek fabrikat e mëdha, filluam ti zhvastim se cili për vete. Dhe sot tani i kërkojmë. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, mos u largoni, qëndroni me ne, është gjithmonë ora juaj, do të kemi ende edhe disa minuta në dispozicion. Qëndroni me Ora News. Kjo është Ora News. 10 minuta kohë kemi në dispozicion miq për të biseduar në këtë hapësirë të hapur për ju e të lirë për gjithë secilin që ka për të ndarë mendimet apo për të dhënë sugjerimet, por edhe për të ngritur shqetësimet. Presim në 04-23-44-720 telefonatat tuaja gjatë këtyre minutave në vijim. Do të fillojmë pa humbur kohë, t'ju mirë presim pra dhe sigurisht të bisedojmë së bashku. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirësevjet, përshëndetje. Unë flasë nga bashkia Ura Vajgurare. Po, me kënaqësi. Nga fshati Syzes. Po. Nga ka filluar shkollën për të rikonstruuar, po bënë një 3-4 muaj. Dhe nga ka thënë që për vitin e ri, zënësit të jenë gati të këmbrena. Ka gjasa që edhe nga vitin ri që vjenë, nuk do të bëhe dhe. Pse? Po, si ma punime që po bëhen, këshu janë të rezit.
Po ku ndërkohë që shkolla është në rikonstruksion, ku shkojnë fëmijët? Çfarë vëmendje shkojnë në shkollë? Zënësi shkojnë Hingët. Sa larg është nga fshati? Është rreth 5 km. 5 km, edhe klasa e parë, e dytë, të gjithë shkojnë? Jo, vetëm 9 vjeçar. Ah, 9 vjeçar. Pra klasa e 6, 5, 6 deri në 9. Po gjithsesi, 5, 6 vegjël janë për 5 km për shkuar në shkollë. Shkojnë me mjet dhe mjetin e paguajnë vetë. Po. Flasin për mjetin. Nuk e ofron se disa shkolla ofrohet nga. Jo, për arsimin e mjetit jo se është i padetyrueshëm. E kuptova. Na duket si tashti ora 5 që marrojmë mësimin, ata një pjesë flen gjumë. Te prindet se lorën të ditën duke punuar me kasëm dhe do presin fëmijët tash. Mfal, pse bëjnë shkollë mas dite? Detyrohen shkojnë mas dite? Po, mas dite. E kuptova. Se para dite bënë... Ashtë ta që janë atje, vëndit, fshati tjetër, po. E kërkuam ne si prind të bënë i para dite, nuk deshën ata dhe... Tashti ne nuk pas themi, lem shkollën gjysëm, po problemi e shkjetë të shtyën. Të dhe një dorën a njerit të nëzirë... Po pse ritmet kanë qënë nga dalta, qëfarë, ka një problem, ka... Tu nga dalta, do ishë grada qelë, do ishë belju ka filluar. Drejt, e drejt, po pastaj unë nuk e kuptoj, pëse nuk u bëj gjatë verës, sepse... A, po atër dina ta qatrimi. Se kjo është qudia më e madhe, se në ndodhë këtu në Tiranë, pra kur papritur, gjithë verës rrinë kotë shkollat atje, dhe vjen puna e rekonstruksion sa fillon shkolla në shtator, tetor, nëntor, dhjetor, janar, dhe vitin tjetër që thoni ju do na vi duke u rekonstruktuar. Edhe një diçka po kam. Po, patjetër. Ka një vite që është hapur emisioni huaj apo dhe emisionet tjera për televizorë, vetëm populli gjithmonë ankohet. Po si nuk doli qeverita, qofti vogël qytet pronocsohet ato populli u keni drejt. Po ka që kemi mundësit në hajë, i duhem për vetë ato që pëmarim, e këte nuk pëmarim eshë. E drejtë, drejtë. Një pyetje që duhet t'ja u bëjmë për në fakt, sepse ata vinë shpesher flasin në media tona, po gjithmonë pyetën se si a bën njëri tjetrit e jo si a bën popullit. Do marim masat së dukim zjeri popën nga kriza, po ne krizë lidhëm, krizë u rritëm, krizë do vdesim, po qa do me e smita në i dashë patrike, e tutë bashkë. E drejtë, e drejtë. Maset Në fakt edhe të mitë po rriten dhe në këtë kohë po rriten, kështu që është problemi madhë. Respekte për ju personalisht. Respekte dhe për ju. Faleminderit shumë e ju përshëndes dhe sigurisht është një problem goxha i rëndësishëm ky që zotëria ngriti për punën e shkollave. Tani, vërtet është për të ardhur keq që në 2017-ën ne rregullojmë shkollat sa fillon mësimi. Dhe i çojmë i degdisin fëmijët ku të mundemi, larg, sa më larg etj. Kjo ndodh sidomos në përfshatra. Po çfarë keni bërë gjithë verën, drejtues bashkish? Çfarë keni bërë që si keni bërë shkollat gjatë verës, po i bënin pikë të dimrit, edhe nuk punohet në dimër, se tani bie shi, bie borë, etj, edhe nuk le të punosh. Dhe pandaj zotëria shqetësohet se do të vazhdoj historia do të zgjatet. Dhe detyron shkojnë fëmijët bëjnë shkollë mbas dite, kur nuk ka drita në përshkolla, kur errësira sigurisht nuk mësohet atje. Tash kemi bërë mbledhje me prindër me dritë celulari në një shkollë në Tiranë. Stasim tani për histori cilat sigurisht nuk kanë kuptim. Ti përsëri. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mirëmëngjes, jam një zonjë nga Durrësi. Mirë se erdhët zonjë, përshëndetje. Përshëndetje edhe për emisionin tuaj. Faleminderit shumë. Kishim një denoncim për punë pronash. Po. Kishim në 2003-shin. Me certifikata, me të gjitha i kemi në shkallë të parë, që ka të slagë, në apel, edhe në Durrës i kemi të fituara. Po. Tani kemi një konflikt shumë të vështirë. Për, me kë e keni? Me personin që në ka zënë pronë. Pra, prona është zaptuar, që ta kuptojmë më mirë çështjen. Pra, prona që ju e keni me dokumenta është zaptuar nga dikush tjetër pa dokumenta, apo ka bërë dokumentat të falsifikuara? Po, ka bën një shpi, një kache. Gjatë gjithë kohës neve kemi nejtë në përgjyqje. Kemi 14 vjetë në përgjyqje. Dhe tani, ongret X i ka hedhur në gjyqë për mbaruse. Dhe i thonë, po, ka ti ti lirohet dhe ti dorzohet gjatë gjithë kohës, edhe në shkallë të parë, edhe në gjykat apelit, edhe në gjykat lartë, thot që ti lirohet pronarit. Pra ju, familjes tuaj. Por që tani e, a i ka herë, përbërë usin në gjyqë, i thotë, unë nuk duhet që ta shemë shpinë,
Nuk e di. Ju lutem shumë. Jemi shumë në kontakt. Fal. Pra këtë e ka bër, pra duke hedhur në gjyq si përmbarusin. Përmbarusi zbaton një vendim gjykate. Si mund të hedhet përmbarusi në gjyq për zbatimin e një vendimi po të gjykatës? A ma shpjegon dot? E ka hedhur si që të na zvarritin. Të lutem, jam një zonjë nga Durrësi. Po mund të qyrë të akojt, ma i bë një rrugë zgjidhje. Okej. Okay. Sigurisht ne do mundohemi t'ju ndihmojmë, por nuk këtë gjë, pra sigurisht është çështje gjyqësore pak e komplikuar. Qëndroi zonja në linjë ose të lër numrin ose të marr numrin si ta ket më përmbar zonja që të komunikojmë së bashku. Falenderoj shumë, po këto janë problemet tipike. Pra tani vetëm këtu ndodh që një vendim gjyqësor pra anullohet ose pengohet duke hedhur në gjyq vendimin gjyqësor. Ç'i bie? Pra nëse përmbarimi vjen të zbatojë një vendim gjykate, pra nëse gjykata ka vendosur të ma marr mua këtë shishe uji, sepse nuk është e imja, atëherë vjen përmbarimi dhe ekzekuton vendimin e gjykatës, sepse qytetari nuk ka fuqi ta ekzekutoj vet vit ma marr ujin, se nuk e lëu. Vjen përmbarimi që është institucion shtetror ose privat i licencuar nga shteti dhe tenton dhe vjen ta marr. Unë tani çfarë bëj? Shkohem dhe padis në gjykatë përmbarimin që vjen të zbatoj vendimin e gjykatës. Pra kjo është historia në Shqipëri e problemeve që vinë dhe pastaj histori pas historie zvarritet derisa ne nuk mundemi dot të marrim drejtësi në këtë vend, sepse çdo zvarritje, çdo drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Ne e dim të postulatin, po thjesht është si postulat, sepse nuk zbatohet pra zgjidhja konkrete. Gjithsesi, shpresojmë që të kemi mjaft, pra vendimet ekzekutohen pik, përmbarimi shkon ekzekuton vendimin dhe mbaron historia. Nëse le vazhdojmë të zvarrisim, se ky është një problem tjetër, pra historia e zvarritjes së gjyqeve nga mos ekzekutimi i vendimeve nga përmbarimi. Por edhe kur e ekzekutojnë, përfundojnë në gjyq. Tani hajde zgjidhe këtë punë. Tani përmbarimi duhet të ketë ca drejta dhe nuk mund të hidhet në gjyq për veprime të cilat janë konform rregullave, pra zbatim të vendimit gjykatës. Ecim më tej, presim tjetër telefonata. Në mëngjes. Alo, në mëngjes. Mirësevjet, përshëndetje, faleminderit. Ja. Ja, jam shumë i interesuar me a jeton avokati popullit më burra si të na. Por që tuar jeton dhe mirë, Biles. Pash në ejnë. Po, për zotin. Ky është kuriozitet e jam, se për ditën ndërkombëtare drejtave të njerëzit, do man nuk për gjohë zonin. Ore, ashtë. E së kërështë. Kaq kisha, nuk... Jo, më thatë, ashtë shumë sa nuk besoj se mund të themi më shumë fjalë. Jam ai qytetari që jam i ndresuar për minimumin etik. Po, qartë, e kuptova. Më vjen shumë keq që kërkojnë lëmoshë, nuk kërkojnë drejtat e veta. Absolutisht. Ky është koncepti për cilin në ditën ndërkombëtare drejtave të njeriu duhet dilim gjithë ta thonim këtë gjë, po ne dalim e ankohemi, a kemi drejt politike, s'kemi drejt politike. Ky është problemi i madh. Unë kam pak tokë mangi, unë kam një problem me balesën, unë kam problem me ujë. Ka probleme individuale që vetëm në rrugë kolektive mund zgjidhen, se individuale nuk zgjidhen. E vlerësoj shumë, të falenderoj vërtet shumë. Faleminderit. Përshëndes, të uroj ditë mbar. Atëherë, thot një gjë shumë të rëndësishme zotëria dhe po e përsëris edhe një herë për ta kuptuar fort mirë. Nëse vazhdojmë të debatohen për politikë nga mjesi deri në darkë dhe të shkojmë të mbushim sheshet e mitingjeve të partive politike ku na thrasin në apel dje aty me listë atje dhe pse edhe ikën nga puna, por dhe nuk shkojmë të themi qoftë edhe një gjysmë fjale për të drejtën tonë më themelore, që është minimumi i etik na përcaktohet në këtë vend, atëherë kot që flasim dhe kot që ngrejmë probleme këtu për ditë. Duhet vendosur në mënyrë sa më të shpejt minimumi i etik në këtë vend, sepse vetëm kështu mund të gëzojmë ca të drejta për të jetuar normalisht qytetarët shqiptar. Nuk do të kemi absolutisht, sepse shteti do të jetë i detyruar të mos lejojë më varfërinë ekstreme dhe qytetarët që duan të hapin negociatë me Bashkimin Evropian pa bukën në shtëpi. Kjo është mbi të gjitha. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Mirësevjet, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Unë e mbështes atë zotnin nga Leza që tha për të ngritur, po të ngrihemi të gjithë, jo të ngrihet vetëm një. Po ti. Ky është problemi. Qeveris, edhe shtymën e fundit sepse po na marrin shpirtin. Jam invalid, edhe nuk e di, a e verifikuat atë çështjen e pensioneve që u mbani nga 3000 lekë. Po, është konfirmuar dhe paraplegjikëve, jo të tjerëve. Qartë, është konfirmuar paraplegjikëve dhe atyre që marrin ndihmë sociale janë mbajtur
deri në 30.000 lekë të vjetra disave, diku 5.000 lekë, diku 3.000 lekë, diku 4.000 lekë, diku 10.000 lekë, pra janë mbajtur, e vërtet është kjo. Dhe dyta, kisha lidhje me këto terminale dhe ato buzave. Po? Se shteti vërtet, po u thot jo, dhjen ato buzat, mire terminale, po mi më shteti vetë, pëse nuk ngre në këto terminalet, si në juk, si në veri, si në juk lindje, të ngre një agjensi që biletat të priten në agjensi, jo të priten në autobus. E drejt është. Pa, nëse duham vendosim standardet, i vëm tamam standardet, jo diku po, diku jo. Po, pra, vendoset agjensi, si ke terminali në qyteti studenti, ku është i Korçës, e juk lindjes, si këtu ke dogana, që është i jugut Vlorë, Saran, të Pede, këte Gjirokasë për me, sepse me këto të shmime dhe biletave, tjetër bilet tje shoferi kure pret, ose aji që faturusi që ka faturinua, dhe tjetër lek të merë. Bileta është më e ullët, e shkruajtu, kurse aji thot bën kash. Edhe s'ke që aji thua, se s'ke ku e kërkon. Kurse unë, kure pres në terminale, pres në agjensi, i paraqis biletën ke dera kur hypi dhe s'ka masi probleme me shoferit. Nuk ka qenë gjë e keqe atëherë, kur dikur merje biletën, ndorë dhe shkoje në autobus, kishe vendin numër 22, ulesh aty dhe rri rahat, nuk kishe asi problem. Dhe kjo shmangë dhe një farë sherri që është mes agjensive të transportit, që po rrihen për ditë atje, jo more pasagjerë, një të mora pasagjerë. Kur e prejt biletën, e diti ku e prejt biletën, shkon atje, e prejt biletën, me cilën linjë, me linjen filan, me autobusin filan, me numërin filan biletës dhe miru pafshim dhe zhidhet gjithë çdo problem. Se ka mulltuar për shembull toj Korçën. Po. Nuk është ndaj gjë e madhe 5000 lekë sot mirë në rregull, nuk është se nuk po na pashu. Po tani unë zbresëm prenjas, ai thot 4000 lekë. Zbresëm po gradës thot 5000 lekë, se kam parke të tjera dhe jo çfarë se kam qenë ato buzë i ka thënë ai sa mbën ustam po gradës 5000 lekë, po 5000 lekë është Korça. Po unë ka që kam. Po pra, edhe kjo disiplinohet, pra nuk abuzohet më në emër të çmimit, të shumë drejtë. Po pra. Dhe treta, më shkas nga ajo gruaja që tha kush i prish këto ndërmarrjet, kush i prish, kush i bëri, jo për dheja, jo për soja. Tani, unë jam i vjetër nuk jam 57 vjeç, jam po i kam parë. Ja ku është minjera e valjesës, se unë jam kamës. Po. Pse, me që se ishte me fitime, kishte, pse zvin të hapin? A këto ishin minjera me hungi, ja ku është minjera me malie, që nuk shkojnë të hapit. Qa? Ja ku është minjera e bezënit në esek, e qymyri, që nuk shkojnë të hapit. Ose janë tëra me hungi, ose përse më tëtë kishtë traktora kines. Traktorat kines, unë kam qënë vetë furnitor që i mbaja me naftë. Nuk vlenin ma për kote sot. Për tjilë dhe shpyrë të gjithë ditën me i karos me kalë dhe nuk i mbaja dot, i vijat 6 kuintal, 3 fucija naftë. Karozës që më qoja, si mbaje dot. Doja tre rrugë në ditë e nuk i mbaje dot traktorat me naftë. E drejtë. Pa, duhet të shikojmë edhe evolimin e teknologjisë dhe pse sigurisht nuk mund të përshtateshin, disa gjëra nuk përshtateshin dot me sistemin e ri, apo jo. Flasin këta të vjetër që janë më të vjetër se unë, se janë nuk e hej dot nga zemra komunizmin. Edhe thonë pse u prish kjo, po ishim me humbje, më vlaçat. Me një ndërmarrje që është me humbje, si mund të vazhdoshte? Qartë. Gjithsesi, domethënë janë probleme që besoj se janë bërë analiza, nuk është se janë i ka hyrë me kazëm dikush thjesht sepse donte ti prishte, po janë bërë këto analiza që ju i bëhet fare thjesht tani në këtë komunikim. Se unë kam punuar vetë dhe i di vetë. Shumë faleminderit, ju përshëndes, uroj ditë mbar. Faleminderit shumë për telefonatën. Sigurisht u ngritën disa probleme interesante sa i përket edhe transportit, por edhe problematikave tjera që lidhen me jetën tonë të përditshme. Presim një tjetër telefonat në 04-23-44-720 dhe do të kemi mundësinë sigurisht të bisedojmë edhe, besoj edhe me dy telefonues, kemi ende edhe disa minuta në dispozicion, kështu që do t'ju mirë presim për pak çaste. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, zoti Patrik, faleminderit për lidhjen, jam një zonjë nga Dumreja e Elbasanit. Po. Edhe ju flasë, kemi bërë problem për disa lek duhani me firmën Nika Korça. Po. Edhe nuk na është dhënë përgjigje akoma, kemi kanë 7 milion lek për t'i marrë. 7 milion lek keni ju, personalisht? 7 milion lek kam unë personalisht.
Po, besoj se të gjithë kaq vërtiten, dikush pak më shumë, dikush pak më pak, po kjo vërtitet, pra, i bie sa mund të jenë afërsisht kultivues duhanit në Dumre, afërsisht. Shiko, neve jemi 100 fermer që nuk kemi marrë këto lekë. Okej. Tani pati një angazhim të institucionit dhe u ngrit edhe si probleme edhe nga deputetët e zonës dhe pati një përpjekje të ministrisë për të ndërhyrë. A ka pasur në i komunikim, në i kontakt me ju, a ka në i lëvizje në lidhur me këtë pjesë? Sepse ne, kur e ngritëm si problem, na u premtua se do të nërhyej për të zgjidhur këtë ngërsh të konflikt dhe ka dhe një problem madh. Ju i keni me kontratë gjitha pa çfarë i keni dhënë dhe çfarë do t'ju jap. Sepse me NIP, me numër banke, po, me gjitha. Sepse kur e ngritëm pika e parë pra e justifikimit është, po shikoj se ata i kanë dhënë pa kontratë. Jo, gjithçka është dhënë bazë të një kontrate. Kaq kuintal duhan të japun, kaq lek do më japësh ti dhe mbyllet historia. Kompania duhet i përgjigjet tani dhe shteti duhet ta vër para përgjegjësisë ti përgjigjet qytetarët. Ore, të lutem shumë, shteti merret me lloj-lloj gjëra të tjera. Kurse unë kam punur një vit me gjithë kalamajti, kam roptur gjithë beharin, edhe tër natën, edhe tër ditën, edhe nuk nipe ti përgjigje. Ore, të lutem shumë, shteti merë 38%. Merë 38% të firë nësë jam e shteti. Po, pa tjetër. Ashtu, ku kaloj këj malim, të lutem, ku kaloj këj malim, nuk kaloj në dogan? Absolutisht. Ku shkoj? Ku se la? Shumë e drejtë. Atëherë me mirat tonë, sot shteti kalojnë drogë, kalojnë këshu, kur e dorëzoj me rregull, me NIP, me numër banke, me të gjitha të drejta që më ka dhënë shteti, edhe lekët mua nuk nipen, kam 2 vjet. O të lutem shumë, çfarë ka unë për 2 vjet? Absolutisht. Jam mbytur në borx deri në fyt, edhe nuk kam ku të vetëm. Edhe sigurisht kjo sjell, të falenderoj shumë sepse jemi vërtet në limite. Kjo sjell edhe falimentimin e këtij sektori të vetëm prodhues që ka kjo zonë, që është duhani, dhe nëse nuk marrin lekët por të mbjell prap e për ta kultivuar prap duhanin e për t'ia dhënë prap kompanisë e cila duhet t'ia prap lekët, këta njerëz janë të groposur në biznesin e tyre. Faleminderit miq që na ndoqët, ju përshëndes, ju ta lë takim nesër në orën 6. Mos harroni, kaloni një ditë sa më të lehtë dhe pa probleme. Mirupafshim.